Mirëmbrëma dhe urtë lishikues, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24, edhe këtë tinde do të flasim për politikën, zhvillimet post-zgjedhore, post-elektorale. Sali Berisha vjen me akuzat ndaj majorancës për manipulim dhe blerje të votave për 14 majin, zgjedhjet lokale të 14 majit. Ai shpreh të bindur se përfaqësues të qeverisë kanë shpërndar zarfa me para për të tjetërsuar kështu vullnetin e votuesve në ditën e zgjedhjeve. Ndërkohë që kryeministri Rama e lexon krejtësisht ndryshe këtë rezultat. Ai jep merita Partisë Socialiste për këtë rezultat të arritur në zgjedhjet e 14 majit, që në fakt ngjyrosi thuajse të gjithë Shqipërinë në Mavi, sa i takon ndarjes lokale. Gjithashtu, sipas tij, merit në këtë ngjyrim ka edhe përçarje opozitës, situata në cilën ndodhet opozita sot. Kjo se takon zhvillime post-zgjedhore, kemi patur edhe një zhvillim tjetër gjatë javës, siç pritej, siç thuaj, rikthimi i Lulzim Bashës në kryet Partisë Demokratike ose Partisë Demokratike të zyrtare, ase të vullës, si që më mësuar të quajmë deri tani, po bëhet fakt, ose duke sikur po revizohet realisht. Kanë filluar dhe replikat e para në distancë, me disti dhe Sali Berisha. Sali Berisha e quan atë një vegël të kryeministrit Rama, ndërkohë që si pas Bashës, Berisha shpikar miq, vetëm e vetëm për të mbuluar rezultatin e këture zgjedhjeve. Çfarë do ndodhë me situatën e manipulimit të votave si pas Sali Berishës dhe mbështetësve të tij? Do të ketë denoncime, do të ketë zhvillime, do të njohë opozita, bashkë fitojmë këto zgjedhje, zgjedhjet e 14 majit dhe rikthimi Bashës, çfarë pritet të sjellë sa i takon Partisë Demokratike. Unë do të prezentoj me njërë të ftuarit pas materialit parë i cili flet për akuzat më të fundit të javës fundit në lidhje me manipulimin e zgjedhjeve. Kryeministri Rama u përball për herë të parë me opozitën për rezultatin e zgjedhjeve të 14 majit. Gjatë fjalës që mbajti në seancën e sot me plenare, Rama tha se në fitoren e thellë të Partisë Socialiste ndikoi edhe refuzimi që shqiptarët i bën opozitës. Rezultati jon është sa vepra jona, aq dhe vepra juaj. Jeni bashkëpunëtorët më të mëdhej në këtë rezultat sepse jeni bërë aq të pashikueshëm, aq të padëgjueshëm, aq të pangrënshëm, aq të patretshëm. Sa që detyrimisht, një pjesë erdhën na votua ne, një pjesë tjetër ndetën në shtëpi. Mëtej, ai ironizoi opozitën se nëse nuk reflekton, në zgjedhjet e ardhshme do të humbas më thellë. Po e morët vesh, merreni. Po se morët vesh, faleminderit shumë se herën tjetër do jetë edhe më keq. Për ju, jo për Shqipërinë, jo për shqiptarët. Ish kryeministri Berisha që ndan një tjetër mendim tha se zgjedhjet lokale të 14 maj do të hyjnë në histori si faqja më e zezë në Europë pas rënjes së perdes së hekurt. Ai deklaroi se blerësi më i madh i votave është Edi Rama dhe ministrat e tij, teksa theksoi se blerja ndryshoi rezultatin. Farsa elektorale 2014 do hyjnë në histori si faqja më e zezë në Europë pas rënjes së perdes së hekurt. Narkoqeveria Edi Ramës për herë të parë në 32 vite përdori zarfin elektoral me 50.000 lekë për çdo pensionist sikundër shpalli dhe realizoi rritje rrogash në mes fushatës elektorale me qëllimin e vetëm blerën e votës. Ndërsa kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, i kërkoi kryeministrit Rama të flasë edhe për dy nëngratat e tjera, Tom Doshi e Evan Gjushdako, që sipas tij i dhan fitoren Ramës në Shkodër e Durrës. Një këmbë të pushtetit në Durrës ja ka garantuar Evan Gjushdako, i damkosur nëngrata për cilën ai hesht dhe nuk flet, një këmbë në Shkodër të pushtetit ti ja ka garantuar Tom Doshi, non grata për cilën ai nuk flet. Pas zgjedhjeve të 14 majit, opozita është ndarë në dy fronte. Meta dhe Berisha që drejtuan koalicionin Bashk Fitoj me cilësuan procesin një farsë elektorale të manipuluar. Ata premtuan se do të vijojnë luftën për atë që e quajnë masakër zgjedhore. Ndërsa në radhët e Partisë Demokratike zyrtare duket se ka një tjetër situat. Kryetari në detyrë Kelejt Alibea i dha dorëqen dhe partia po përgatitet të hap garën për drejtuesin e ri. Ok, atëherë prezantoj një herë të ftuarit e mbrëmjes së sotme, me mua është Fatos Lubonja, mirëmbrëma.
Mirë se erdhët Lubonje, Drita Mila, analist mi mbrëma. Mirë se erdhët Aldo Bumçi, politikan, antar kryesi i Partisë Demokratike mi mbrëma. Mirë se erdhët Fitim Zekthi, analist pedagog mi mbrëma. Faleminderit. Mirë se erdhët. Bumçi, dua të filloj bashkë 10 ditë thuajse pas zgjedhjeve. Sali Berisha vazhdon akoma denoncimin e manipulimit të zgjedhjeve, duke i quajtur farsën më të madhe elektorale. Deri tani, ndërkohë që opozita në fakt po shikon shifrat, ka një rënje prej më shumë se 200.000 votash, votuesish në këtë zgjedhje apo jo. Në këtë debat që ka filluar më njëherë pas datës 14, që datën 15, sigurisht, pyetja kryesore, ose dilema kryesore, vazhdon të jetë. Humbja e opozitës është pasojë e manipulimit, apo shkak se i përçarjes, dhe kjo është arsye që nuk u votuan nga shqiptarët, pra që ato 200.000 vota që ndruan në shtëpi? Faleminderit që e mbani të hapur të temë, sepse që ditën e parë shumë studio munduan ta lënin më njëan debatin për zgjedhjet, që është i vetmi debat me interes publik. Nuk është dhunuar opozita, janë dhunuar qytetarët. Zgjedhjet janë i vetmi mjet që qytetarët kanë për ndikuar qeverisjen. Dhe këtu nuk është një ndeshje futbolli, që humb ekipi jot dhe humbi opozita, jo këtu është jeta jote, është ardhmja e familjes tënde, fëmijëve tu. Çfarë ka bërë Edi Rama? Dhe në këto zgjedhje aktet kanë qenë publike. Shumica dërmuese akteve kanë qenë publike. Demotivimi i votuesit ka ndodhur në disa forma publikisht. Patëm deklaratën e paprecedente të dënueshme ku Edi Rama i kërkoi votuesve që të mos dilnin të votonin nëse nuk do votonin Partinë Socialiste. Kjo është një deklaratë e padëgjuar nga asnjë kryeminist politikan në zgjedhje ata dalin dhe nxisin pjesëmarrjen. Pse Rama e bëri këtë deklaratë? Sepse ai kishte vënë lëvizje mekanizmin për të ndaluar qytetarët që të votonin. Për t'ju marrë një shembull, Rama kërcënoi publikisht Fredi Belerin, kandidatin e Imarës, dhe disa orë më vonë ai u arrestua. Ai e kërcënoi publikisht se kishte vënë mekanizmin për ta ndaluar. Çfarë ndodhi me zgjedhjet? Kemi lëvizjen e 1.3 milion zgjedhësve. Dhe kjo jo nga opozita, por nga KQZ-ja. Lëvizja në shkuptim. E qendrave të votimit të 1.3 milion zgjedhësve në krahasim me zgjedhjet e vitit 2021. KQZ-ja i drejtohet Ministrisë Brendshme, drejtorisë së përgjithshme të gjendjes civile, ku i kërkon që të kthehen listat siç kanë qenë, sepse kanë lëvizur 1.3 milion zgjedhës. Kjo është një shkelje haptas e të drejtës për të votuar, sepse nëse të ndryshon qendra, jo të gjithë kanë vullnet dhe vendosmëri për ta gjetur dhe për të shkuar te një qendër tjetër. Por votuesi i opozitës në fakt, kur është sidomos kjo frym persekutimi në parim plas, një frym persekutimi, një frym ndalimi, frym pengimi e gjen atë vullnet. Atëherë çfarë funksionon normalisht apo? Ne po flasim për shkeljet që ka bërë qeveria. Dhe kjo është një shkelje që e konstatoi. Se nuk mobilizua e ka kalon votuesi demokrat, po qëndroi, qëndroi. Ne po flasim për shkeljet. Të flasim për shkeljet. Pyetja ime ishte për të dyja, pra kjo apo ajo? Por mendoj që duhet ta nisim duke thënë a janë shkeljet apo jo. Mm-hmm. Pastaj dalim te vota qytetarëve, cilët janë të lirë të votojnë këdo, por kur të jenë të lirë të votojnë. Dhe lëvizja 1.3 milion votuesve është shkelje shumë e rëndë e ligjit, ajo nuk ndodhi sepse votuesit kërkuan ndryshimin e qendrës votimit, ajo ndodhi nga Ministria e Brendshme, enkas për demotivuar pjesëmarrjen sepse po ndryshoi qendra. Në disa raste u tha që i kanë çuar dhe në vendet e lindjes, Dibër, Kukës apo vende të tjera. Pastaj kjo e bën të pamundur pjesëmarrjen e votuesve. E dyta, në raportet e SBE-u Dirit, nga zgjedhjet e mëparshme, dhe nuk po them asgjë të re këtu, ekziston fenomeni i marrjes së kartës së identitetit për të penalizuar, për të parandaluar votimin e një qytetari. Qytetarët paguajnë. Në rastet që ti nuk ke besim që ai, edhe pse ka marrë legët, mund votoj për ty, atëherë i kërkon kartën që ai mos shkojë të votojë. Kjo është shkelje e konstatuar në raportin OSBE-u Dirit për zgjedhjet e mëparshme. Atëherë, desa ka qenë zgjedhjet e mëparshme, dhe fjalë kanë ekzistuar dhe në këto fushat, që po i merren kartat qytetarëve, po mblidhen karta. Fjala po fakte tani. Okay, po, se për fjalë mund të flisim për para datës 14. Po, derisa raporti OSBE, ai që jep kartën, ka bërë një shkelje të rëndë penale dhe nuk do dali thot kam dhënë kartën. Por raporti OSBE Dirit e ka si shkelje në zgjedhjet e kaluara që i është marrë karta qytetarëve. Kjo nuk do të thot
që mund ketë ndodhur tani. Unë po parashtroj, dhe kjo ka qarkulluar në këtë fushat. E dyta, u ndërtua një klim për të demotivuar votusin. A ka konflikt brenda opozitës, po ka pas edhe në të kaluar në Partinë Demokratike, grupe, fraksione që kanë krijuar parti. Asnjëherë nuk ka ndodhur kjo që kanë ndodhur këtë radhë, po këtë jam dakord apo jo. Sepse ka ndërhyrë Rama, prandaj. Dakord. Sepse shizma më e madhe kjo ka qenë. Që nga Aleanca Demokratike me Dashin, me PDR-n janë larguar, janë rikthyer, por kanë pas emrin e tyre, nuk kanë marrë emrin e PD-s. U krijua LSI-a, por nuk mori emrin e PS-s. Pra, partia ka mbetur dhe nuk ka njëri diskutim që shumica dërmuese, jo shumica, shumica dërmuese, është këtu me aktin e tij duke mbajtur gjallë këtë debat dhe me vendimin 2 ditë përpara zgjedhjeve për t'i hequr emrin opozitës dhe nuk garoj dot me emrin e partisë, i hoqën emrin e kryetarit koalicionit, e pa precedent, koalicioni ka konsensus caktoi çdo emër. Këto ishin qartazi për të krijuar demotivim dhe për të penguar votusin që to nuk kanë komisioner, to nuk kanë numrus, në gjysmën e tavolinave ne s'kishim numrus. Pra të gjitha këto krijuan klimën për demotivuar votusin. Pastaj po kaloi te shkelit të tjera publike. Këto ne kemi kohë dhe nuk mund marrim 10 minuta që fillim se vjen deri. Edhe dy fjalë të them këto dhe pastaj pastaj të jap mundësi. Sepse kemi mundësi të themi edhe më. Më në detaj. Kodi zgjedhor parandalon ndalon pagesat e veçanta në kohë zgjedhjesh, tendera dhe gjithçka tjetër që ndodh jashtë rregullit fushat zgjedhore. 670 milion pensionist morën 50.000 lek bonus. Kjo është një pagesë e veçantë ndaluar nga kodi. Rrugët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, po pa marrë Tiranën, u hapën me asfalt elektoral, pa tabela, pa nisje dhe përfundim punimesh. Dakor. Dhe Edi Rama e quajti kodin elektoral, kjo është një kinezëri, kodi zgjedhor. U quajt nga kryeministri. Manipulime dhe tjetërsim i vullnetit, kjo është kodi, arsyeja. Ja, po e përfundoj t'jap mundësi dhe tjerve. Këtë pjesë të parë, kodi zgjedhor që rregullon gjithçka nga kryeministri u quajt kinezëri. Çfarë ishte një mesazh i qartë që ky nuk duhet respektohet, ky shkelet dhe qëllimi është rezultati, se kodi nuk ka më vlerë, është një letër pa vlerë. Zekthi, ne më pas vazhdojmë me analizën e tjerë. Përsa mund të ketë vërteta në ato, ose jo në ato që thot Bumçi, dhe pasaj këtu i diskutojmë si pas këndvështrimeve të ndryshme. Një gjë është e vërtetë e vërtetuar në këto zgjedhje, që sa më shumë mundohesh të pengosh, aq më bumerang të kthehet kjo, dhe është rasti i Belerit, i cili u arrestua, por fitoi në zonën e tij. Ai u arrestua, sipas gjithë analizëve kritik në qeverisë, pikërisht për të ndaluar këtë gjë. Në fakt nuk u ndalua. Sa ndodhi kjo pra, ky vullnet për të manipuluar gjithë kohës, pse nuk i motivoi demokratët, po i demotivoi duke i lënë ata në shtëpi? Shiko, un kam mendimin se manipulimi i zgjedhjeve padyshim ka ndodhur në Shqipëri, siç ka ndodhur në 2015, në 2017, po ndoshta edhe më herët, edhe po donë edhe në 2009, ku diun 2007, po hyrë, po marr, po merr me këtë gjë sepse këtu ka një strukturim, ka një sistematizim, në gjykimin tim me zotin Rama. Por unë nuk bie dakord me faktin që janë lëvizur 1.3 milion njerëz nga listat e zgjedhjeve dhe kjo ka ndodhur shumë afër ditës së zgjedhjeve, kjo ka ndodhur me qëllim manipulimi, sepse nuk e kam, nuk e verifikoj dot. Unë digjen zgjedhje kanë dalë gati 1.3-1.4 milion njerëz, edhe është gati e pamundur që nga një listë me 3.2 milion njerëz të ndryshosh gjysmën e kësaj. Megjithatë, unë nuk e besoj, megjithatë duhet shpjegime nga ata që i dinë këto gjëra, nga KQZ-ja, nga drejtoria e gjendjes civile, po për mua është e pamundur që në një vend ku dalin në zgjedhje në votime 1.3-1.4 milion njerëz, të kenë lëviz listat e 1.3 milion njerëzve një ditë dy para zgjedhjeve. A që ka lëvizur 2 vite, kjo është gjë tjetër. Po megjithatë është aspekt që se shoh hiperbola të këtij gjë. Hiperbola që shoh është fakti që Shkodra manipulua sa atë donte Serbia, dëgjova që tha një ditë dikush. Se nuk duhet përmend ndër emra se mund ta thënë më herë, por s'po hyj këtë muhabeti. Dëgjova që dita zgjedhje ka qenë terrori pa parë policor. Unë nuk bie dakord me këtë hiperbola, jo se nuk manipulon zgjedhje, thënë ndër, shikoj unë mendoj i jap një lloj krediti vetes, por nuk duhet të jem burra vetes, po mi gjë un kam bër kërkim, kam bër paper. Por çfarë për mënyrë si bën Rama zgjedhje dhe kam parë që Zoti Rama i bën zgjedhjet duke ndërtuar një mekanizëm neopatrimonialist.
në një marrëdhënie pa dron klient nga i vet deri tek fshati më i humbur i Shqipërisë, ku me leje ndërtimi, me asistencë, me këtë, me atë, krijohet një marrëdhënie pa dron klient ku njerëzit janë të varur nga qeveria. Gjithashtu krimi organizuar, biznesi klientelist janë pjesë e vendimarrjes së qeverisë. Edhe në raport me aksesin për dhunë dhe potencialin për dhunë, ato marrin renta në ekonomi edhe në pushtetin politik. Për këto gjëra un i kam parë vëmendje, kam krahasuar me vende tjera, kam krahasuar me Ganën, kam krahasuar me Portugalin, kam krahasuar me Estoninë, kam krahasuar me Zambian, pra me vende të pangjashme njëra tjetrën, edhe kam parë që është i vend gati sui generis ky edhe Macedonia e Grevskit. Pra nuk kam dyshime që ndodhën rikulimin zgjedhje. Por si ka ndodhur tani ka ndodhur vetë 6 marsi, nuk ka thakur zoti Berisha, zoti Bunçën herë, se 6 marsi, çfarë ishte 6 marsi? A ishte ky mekanizëm? Apo kur na pëlqen ne, është në rregull. Çfarë ishte 2021-shi, 2017-a, pra ky mekanizëm ka funksionuar. Këtë herë unë shoh që ka një ulje gjigande, pra gati me 1/3 e votuesit opozitës në zgjedhje. Pra votuesi opozitës ka munguar në masën 3% në zgjedhje, gati 200 ca mijë zgjedhës nuk janë. Pjesëmarrja është 34%, 35%, 36% në vendet caktuara. Ka vende ku është 32%, pra është i, kur jemi patur 44, 45 deri në 50%. Pra shifrat, shifrat sado që të jenë të interpretueshme nuk gënjejn. Pra të japin një lloj indikacioni mbi të vërtetën. Pa do të them që manipulimet kanë ndodhur, siç kanë ndodhur më herët, shumë të mëdha problematike, Shqipëria është një regjim në kuptimin e mënyrës se funksionon pushteti, por ka diçka për të parë për te manipulimit. Gjuha hiperbolike. Mua nuk më pëlqen, gjuha hiperbolike është një gjuhë që kërkon të shmang të vërtetën, është një gjuhë që kërkon të shmang policin. Cila është vërteta pra? Për te manipulimit çfarë kanë ndodhur? Partitë e opozitës, që opozita shqiptare, hyrin këto zgjedhje në krizë totale, që opozita e Zotit Berisha dhe Zotit Meta nuk mund të jenë dhe nuk janë, edhe nuk do jenë, edhe kjo është e sigurt. U vërtetuat dhe vërtetuat për ditë. Shpresë nuk i motivojnë dot njerëzit, nuk mund të motivojnë dot njerëzit. U pa kjo gjë gjatë fushatës ku kishte takime shumë të zbeta, takime të vogla me 100 veta, 200 veta, 500 veta. Zoti Berisha ka qenë një që bënte mbi tinje me 30.000, me 40.000 deri në 70.000, 100.000 veta, apo jo. Pra, kjo gjë u vure, ka një zbeje, ka një mosbesim, ka një indiferentizëm, sepse të gjithë e dinë që kur diçka është antihistorike, kur diçka është antilogjike, dhe kur diçka është edhe antikohës, nuk mund të jetë kurrë në gjykimin tim burim shpresë. Në vende si ne, ku pushteti është neopatronalist dhe ka tiparet e regjimit, do duhet pjesëmarrje masive, duhet i shpresë e madhe, duhet njerëz që e përfaqësojnë me të vërtetë, me sinqeritet hallin e njerëzve, që janë njerëz që nuk akuzohen për korrupsion, që janë dëshmuar që janë ndershëm, që janë dëshmuar që janë zot, që janë dëshmuar në gjithë historikun e tyre, personal apo të karrierës politike, se e bëjnë këtë gjë me dhimbje dhe me dëshirë për vendin. Por të vish, kur ke 32 vite, ke qenë në krye të shtetit në çdo lloj forme, ke qenë njëri me influencë të madhe politike, edhe në moment sektor pasi ke thënë që kjo gjë është mirë, thuash kjo gjë është keq, unë do ta rregulloj. Kjo nuk i shikoj njerëz. Pra i humbi opozita? Shiko. Apo i voti majoritar. Nëse më lejon, unë do të bëj këtë analizë, po nuk duhet merre fjalë. Një politolog shumë i njohur, Hans Minds, i profesor Oxford, thotë: në politikë si kudo tjetër, ekziston një koncept. Gjithaj që në fillim. Okej, okay, tale. 30, jo, po 30 sekonda shkurtë. Pra, njerëzit në politikë si kudo kanë shelf political life, pasë në anglisht, pra është, si përton, jeta kur ata janë ende të vlefshëm të besushëm nga publiku. Por shumë Hillary Clinton, i humi të thellë ndaj Donald Trump, dhe sepse ishte të exageruar, më fali, të konsumuar jetën e saj politike. Pa qenë politikanë e madhe, i thjeshtë senatore, por ishte ekspozuar aq shumë, kishte aq shumë gjëra në karrierën e saj, për krah presidentit dhe vetë senatore, sa që publiku amerikan nuk e besonte më. Pra, ajo mund të ishte grua ndershme. Ora, zoti Berisha, zoti Meta, mund të jenë njerëz shumë ndershëm. Unë nuk duhet merrem fare personalisht me këta. Mund të jenë njerëz mrekullueshëm, shqiptarët më të mirë dhe më të zot. Por në sytë e publikut shqiptar, këta nuk janë më shpresa, dhe nuk mund të jenë dot shpresa. Kjo është arsyeja, them unë, po duhet të shpjegoj më vonë këtë koncept se ka bëjmë krahasime pastaj. Lubonja. Kush e humbi zgjedhjet? Opozita apo i voti majoranca? Zgjedhjet i humbi populli shqiptar, me që e shtrove pyetjen kush i humbi, o opozita o populli shqiptar. Unë mendoj që i humbi populli shqiptar, dhe ata që se kuptojnë që zgjedhje pas zgjedhje shumbet populli shqiptar, duhet të reflektojnë qik më shumë si pas meje. Pse? Sepse, kam domën si kemi përsëritur argumente, mos bëhemi boz, po në një vënd ku fitohen 53 në 61 nuk mund të jetë demokraci a priori. Kujdo që ti thuash që këtu ka fituar 53, nuk ka demokraci, se ne s'kemi prova, se ti thua ku i ke provat, ku i ke provat. Unë s'ka kap njeri me lek në gjep, asë se kam atë detyrë, po unë bëj analizë.
E para, në një vend ku burgjet votojnë 100%, s'ka demokraci. Në një vend ku kryeministri del dhe i thot, në qofë se juve do votoni opozitën, juve nuk do të merë një asnjë koqe legu, nuk ka demokraci. Dhe tashi mund shtoj shumë gjëra tjera për të thënë që këtu s'ka demokraci, po ka regjim. Dhe një regjim nuk ndryshohet me vot të lirë, sepse s'ka vot lirë, është e kapur. Në një drejtësi ku, në një vend ku drejtësia është e kapur dhe përdoret, si që përdor kjo rasti Bejleri në mënyrën më skandaloze, apo për të hequr vullën, për të vënë vullën, apo jo. Ka shumë argumenta, kështu që kjo është e tërën në tërsinë e vet, nuk ka pra zgjedhje të lira. Nuk ka zgjedhje të lira. Dhe pas pati zgjedhje të lira, s'mund të flitet më kush humbi. E keqja jonë e madhe, për mendimin tim, është që ne vazhdojmë e bëjmë sikur jemi në, e kam thënë herë tjetër, këtës, për, sikur jemi në demokraci. Pra ne bëjmë këtë debatin këtu, dhe këtu ju thonë, a, tashi, ai që humbet, duhet hiki, tashi duhet hikin këta, sepse janë konsumuar. Këto janë rregullat demokracisë. Kush humbet, ikën në një demokraci, sepse atje dihet që në një farë mënyre opinioni, njerëzit, votuesit janë të lirë dhe zgjedhin atë që është më e mira. Ndërsa në një vend ku edhe opozitën e cakton regjimi, s'bëhet më fjalë kush duhet hiki, kush duhet vi. Se thot opinioni publik, e thot kryeministri, se kush duhet hiki. Atëhere, po në shqipë se ato 200.000 vota demokratës do të kishin qenë efektive, do shta do të ndryshuar fati i këtyre zgjedhjeve, apo jo, Lubonja? Tani, pa dyshim opozita ka 1.000 probleme. Por, si qka e gjithë politika shqiptare, s'kan qenë asë njerë demokratë, s'kan qenë. Por mos harrojmë se kemi nga krau tjetër, se në fund fare, një popull shkon të votoj. Apo jo? Këtu kemi, po them tashi, ca zgjedhje me primare, me pavarësisht fasadë, me primare, me kështu. Këte janë ca që asë nuk dalin në për debate. Fare. Ca gjysmë në alfabet që pash disa unë, kupton nga ata kryetarët e komunave, dhe nuk i diskutojmë në fare këto. Apo jo? Pra, vërtet opozita ka një probleme. Po ka shumë probleme majoranca që ne duam të shohim pse s'është fitimtar, s'është gjykohet fitimtari, ëh? Apo jo, nuk e di pse. Ose ta gjykojmë pse nuk e gjykojmë, pse nuk e gjykojmë. Ne mund ta gjykojmë ditën, po kemi shpresë vetëm që ndryshoj kjo, është kemi një opozitë fort. Hajde ta themi se si mund bëhet kjo, të kuptojmë çfarë po bëhet me opozitën, apo jo? Jo, unë nuk jam i kësaj teze, pse unë shikoj pak ndryshe këtë situatë dhe prandaj kjo është ky që ta derdhim zëmërimin tek opozita se ju jeni shpresa e vetme, ikni ju se s'po na shpëtoni, se duhet na shpëtoni, ja një pjesë që thonë, është keq gjendja, Rama është i keq, po s'na shpëtojnë dot këta. Më thon? Për mua kjo është e gabuar. E para, nuk mund të presësh ti të vinë një shpëtimtar përgjithsisht të të shpëtojë. Çdo njeri duhet bëhet shpëtimtar i vetvetes. Kjo që ne presim të na shpëtojnë të tjerë, të dalin një burr i mirë. Politika nuk është del një burri mirë ashtu rastësisht se foli për të ndershmit, foli më përpara miku im. Nuk është ashtu. Nuk është politika, është luftë interesash në fund fare. Sikur të zgjidheshim më të mirë të botës dhe ata të dishim, s'kishim nevojë të kishim demokraci. I kemi gjetur, i gjetëm ata të mirët. Do e japim pushtetin gjithë jetën. Por jo. Politika është dinamikë, është dialektikë, është kundërshtimi interesash, të duhet të ketë balancë. Pra, se harrova të them diçka. Për ato 200.000 po flasim, mos harrojmë tani. Pse rrin ata në shtëpi? Pse nuk besojnë që këta janë burrat më të mirë se Rama? Se ju thoni, nuk është ai burri mirë, nuk është ideali. Më fal. Pse nuk e bëjnë ata këtë? Mirë, pra në rregull, e kuptoj se unë kam dëgjuar të shme dhe kanë ndërtuar në shtëpi se llogarisin këta. Po mirë, po sigurt ta ngrohun problemin ndryshe, se duhet dua provat. Për shembull, ata afrojnë 100.000 që mori Tom Doshi. Pse s'ndetën në shtëpi ata? S'ka dalë në i herë, si ka motivu njeri, s'ka dalë asi gjë për t'i motivua, për t'i frymzuar partia social-demokrate, punëtorë, t'i sjellë, kuptoti, fare mër fare, dolë nga shpia, shkuan, votuan. Nga e di unë që një pjesë nga këta 50% e këtyre, nuk janë ca ish PD-ista që i kanë thënë, hajde tani dhe dilë këte nga unë, se të më të paguaj, për shemë, s'kam prova, por
unë mund t'i ngrë këto, këto dyshime. Apo jo, ashtu si kurse dhe tjera. Prandaj, kjo më duket një instrument që fillon, vjen nga Edi Rama dhe zbret poshtë, që i falenderoj ata që ndetën shtëpi. Kuptoni? Ti më blen votën mua, ti më blen dhe ndëjtën në shtëpi, sepse ka të dhëna, kemi dhëna, që i është bler dhe ndëjtën në shtëpi, dhe pastaj thot, i falenderoj që ndëjtën në shtëpi. Kupton se s'votuan këta. Po pse më qa jeti, qa po ju bënd ti këtyre, ka që të mirë që s'po kërko ka ndryshim këta, që s'dollin këta. Kupton? Si pas gjukimit tim. Pse s'duhet shkojmë këto mdoshi këta, që s'ush parti socialdemokrate, mu se kam dëgju i herë, thot i fjallë për punëtore, për këshu asë, asë di fare që a thot. Kuptoti? Atëhere, hajta vëmë qik në diskutim për këtë, dhe pra këtu linë problemi. Ore, për qëfar prishën zgjedhjet dhe këthehen zgjedhjet? Se kemi komision zgjedhjet, kemi këta. Qa presin këta? Unë pashtë tani një 64 vota që kishin qenë partijës republikane, direkt kishin shkuar këtu. Kjo është një problem mjaftueshme në vendet demokratike, si kur të kemi demokraci, që të anullohen zgjedhjet, për shembull, çfarë duam ne më tepër? Kryeministin që dele thot këto gjëra, ai që arrestohet atje në mënyrën më skandaloze, çfarë presim ne? Çfarë presim ne që të na i vjedhin kështu me votat pastaj me hu, që të ngrihemi se me hu as jemi zot ngrihemi, kështu? Prandaj unë gjykoj që primare këtu është majoranca. Kasapana që ka bërë majoranca, opozita, pa dyshim, ka problemet e veta dhe këto probleme që ka opozita, nuk janë probleme që s'kan lidhe me majorancen, se kjo përçarje e PD-s është e lidhur direkt me aktivitetin përçarës të Edi Ramës. Këtyre ju dolim me Gonigalli, këtyre, edhe akoma s'duan të kuptojnë se çfarë aktiviteti përçarës i kanë bërë. Kanë dashur atë ish kryetarin e tyre, që doli tani mas një vjeti si fantazm, këto, se s'po dinim pse kishte ikur, nuk tha një fjalë që kanë dashur ta i kanë hapur proces, kupto? Po pse? Asnjë nuk jep shpjegim. Nuk denoncon aktivitetin përçarës që i ka bërë majoranca. Kaq e rëndë është puna. Pra unë theksin e vë këtu, se opozita pastaj hajt flasin me propozitën, çfarë duhet bëj. Unë kam qenë për tezën e bashkimit që duhet bashkohet, dhe duhet të gjitha forcat të kuptojnë një rrezik, bilet duhet edhe njerëz të bashkisë të Partisë Socialiste duhet bashkohen për të shpëtuar nga kjo. Se unë po të jem një socialist i ndershëm, ha? Këta që dalin dhe thonë ne fituam ne kështu, unë jam i pari që të revoltohem për votat e të mdoshi që hynë ke partia ime. Abe, këta akuzohen gjithë, së kanë si problem fare. Tom Doshi, Qifja, kuti unë, kush është tjetër atje, Redlon Grata, Gjushi, s'ka problem fare. I marim ne, jemi fitimtar ne. Po t'jes i ndershën vërtet, si shtua, ti s'duhet i pranosh ti, ti duhet ngresh në parti, unë shkojnë me këto vota. Se që nga denon Grata, si të li, u andhe më tanë. Kupto, shtonë fare, s'analizohet fare kjo punë. Pra nda e këtu... Ok, majorancë e përgjegjësia. Në fakt, edhe Rama tha se në fitore Partisë Socialiste, opozita ishte bashkëpunëtore në i farë mënyrë e ila, apo ja, për shkak të problemeve të veta. Po, gjithësi, pavarësisht e çfarë thot Rama, për kundërshtarët politikë, mbetet pyetja e 200.000 votuesve. Cili është varianti jotë? Pse qëndruan në shtëpi? Qiko, së pari është turpshme që opozita bën kaos Belerin, dhe Beleri është një personazh shumë negativ. Këtë nuk është nevoja që të jesh i majtë ose me Ramë për ta kuptuar se çfarë personazh negativ është dhe opozita e bën flamur këtë. Unë mendoj që në qoftë se këta e shohin ne po flasim për respektimin e ligjit ndaj çdo qytetari. Po për respektimin e ligjit, atëherë në qoftë se nuk do ishte arrestuar Beleri, Beleri mund të kishte marrë vota më tepër se ai 17 votë që është shumë i dyshimt. Dhe mund të kishte marrë edhe më tepër se 17 vota Beleri, sepse që të marri Beleri vota në Vranisht, në Tërbaqe, në Kullës, që i kanë lapidarit dhe nga 50 heronjë dhe që në kanë kujtuar të votojnë një ditë për njërin që ju premton helenizimin, në një zonë e cila ka vetëm, po, që është, së përqenë kjo ty? Po, e ma kjo është. Po, jo, po, ti dërsa të luonem të regon prava mua këtu që unë s'kam fakte, por duhet të kënë vjedhë, që s'kam mundësi. Po, ti qa për ke fakte? Unë s'kam fakte, unë s'kam fakte, po unë ufem që s'kam fakte, po Edi Rama duhet të kënë vjedhë. Po, pra, atëhere, i ka faktet prokuroria. Belejnë e futa, kishe gjë për tom doshin, për thash për vota dhe tom doshin. Kishe,
Atëre, me qënë se po merë... Kapër shtendenja patriotike, ti po lerë... Po flasim për qeverin, po ishë patriotik, po për mafjen që po ju vjetë për pronat shqiptarë. Se të djekë Beleri, po ima se u bëtë turbë e faqezet me Beleri. Turbë t'ju vijë për Beleri, një rini për mëndi Beleri. Një fundërin që është aty, që e kanë futur për të provokuar shqiptarët e kanë futur. Për të provokuar shqiptarët e kanë futur. Lej pronat i se zhjithë punë e pronave. E punë të pronave nuk zhjithë në Greqi. Nuk zhjithë në duke thirur Grekun këtu. A, se kur ke probleme me grua, nuk thretë kom shikun të ta zhjithi. Ti po i zhjithë vetë në shpi problemet. Edhe Beleri nuk ka punë që të thrasi Grekun. E kjo është problemi. E bolë se latë nam duke bërë Belerin kaos. Me shtatë në vota që ka ta ardhura nga blerja e votave. Nga blerja e votave. Dhe me qovë se keni fokë. Në qovë se keni si fakte. Si ata njerës të enverojës. Në qovë se keni veprun. Fakte. Jo, me prokuroria dhe policia. Dere, po. Është prokuroria e certifikuar nga Europa. Nga reforma e drejtësis. Edhe vetë grekët nuk folën si po flisën juve. Se latë nam duke folën. Po që më duhet më për grekët. Edhe vetë ministri grekë jasëm e mbyllë i gojën. Po juve nga që s'keni argumenta. Dhe diku që është problemi. Problemin e madhë juve e keni këtu që duke bashkuar me këtë narrativë. Fakte s'kemi, por votat duhet të jenë vjedhur, juve do shkoni grope më në grope. Të këputi, kushjove më, ora unë jam analist, që mos më folë më ashtu. Atëherë, të mbaroj unë. Po mirë, mua mos më folë që juve. Juve? Unë nuk jam juve, unë jam gazetar. Ti ke qenë ministre këte, unë s'kam qenë asnjëherë. Unë kam qenë zëmës ministre e kam dhe në dorë heqe. Atëherë, kur rreshti për të shku të zyra Ramës, ishte nga Tirana deri në Durrës që të bëni duban. Mua më thuaj, jam gazetar. S'jam juve. Të përmënda, juve jetë argumentat që votat, argumentat... Juve të nga bërë një dojtë, juve në në gratat. Juve në gjuhë shqipe është shenjë respekt. Jo, Ti përmënde argumentin e vjedhjes së votave, po unë nuk e di se si janë vjedhur votat, se s'kam argumenta, ju i përmënde këto, apo jo? Ti përmënde këto dy, është arrestuar Beleri për t'i bërë presion opozitës. E di dalimin e fjallës argument nga fjalla fakt, më? Apo se diras këtë? Qa prurit ti? Fakte, fakte, jo argumenta. Argumenta, thash, këpëndo t'jap argumenta se s'ka fakt. Argumentin bështetën bi fakti. Nuk bështetën bi ëndra. Juve, në qovë se nuk keni argumente fakte, vëja e mënë si të duha, mos a jetu të thuash, kanë vjedhur votat, sepse unë në qovë se do isha një opozitë seriose, do t'i isha futur analizës. Pse humba? Pse mora 250.000 vota? Sepse kanë marrë 500.000 vota, bashkimi përfitore kanë marrë 250.000, kanë marrë akoma më i bretë. Nuk jam opozitun, unë jam i gazetar, bërë analizën, dhe të bërë atë analizën, përgjigju të gjithave që thashun me radhë, fillon nga tom doshi dhe nga këto, mos kap ke Beleri ke ndjenja patriotike dhe e gjete një vjek ti, përfitoren e zgjedhjive të Ramës, jo përfitoren e zgjedhjive të tom doshi. Të thash të gjitha të argumenta e nëmbrave. Për qifen, për dakon si e ka, hajde ulem i bëjmë analizë. Ka fituar Edi Rama, nuk ka fituar Tom Doshi. Dhe ne po bëjmë analizën e fituar se Edi Rama. Bashkë kanë fituar. Ta shri, që të ka, unë së ndërpreva, unë së ndërpreva. Faj, me gjithë se ti folje, me të lasë, dhe një momentin. Me fyërje, me gjëra. Jo, fyërje, së fyërje të fare. Fare, po të bësh flamur Belerin, fatos nuk bëhet flamur Beleri. Beleri është unë, armiku tim, dua që ta respektoj ligjin dhe armiku tim, atër jam e siguruar dhe unë. Prandaj, mos merë, edhe fjallën e lirë, edhe gjitha duhet t'ja lësatit. Nuk kep se bën fajtore ti prokurorin shqiptare për një rezultat shumë dyshim, sepse aty mund t'jem vjedhur zjeve dhe janë bler vota. Prokurorin shqiptare e bëj që shkeme të unë, edhe aji Albasanit kur vodhen me 25 prill, aji prokurorin doli e tha që s'kishte dokumentat. Tila që Beleri ka bërë... E ditja të Telbasanit, me që do shë Beleri. A i prokurori, pra se dhe prokuroria. Prokurori tha s'kishte materiale, bashkë me atë ministrin e me atë shefin e policisë. E dikush është e keqja Elbasanit, që juve kaloni nga ana e vrasit dhe jo e viktimës. Këtu është problemi ma. Po mërë, po. Këtu është problemi ma. Ne jemi vrasës, ne jemi... Unë, juve. Unë kaloj nga në vrasës... Ore, o zotri, a përmënde në basanit të qëtë. O zotri, a përmënde në basanit të qëtë. Se ju zoti fatos. A e kemi ju zoti fatos, apo me ju të pëdës. Ju, po mirë, qa ti bëj unë kur jemi një emision me pëdë në këtë pi? Ju në si e kishe. Po jemi një, jo, e kisha vetëm për ju zoti fatos. Me ju po të drejtojnë. A jë bërë, a thua të është i fsheu prokuroria, ndërko që kemi një njeri të vrarë këtu. Po, pëse e vrarë në të?
Pse e vranë? Sepse vajtë në banditët i vojtë kobunat policisë mikot, ata vjetës i devotës me cilën bashkëronin juve. Gjithë shka që farë thoni, si kur ta marim të mirë qënë, nuk javlen jetën e një njërë jutë. I kërej. Edhe të ashtë i kalojmë përsa i përket analizës. Të mbaroj. Të mbaroj, nuk se sa fillova të flasë dhe dërhyrë. Po që të lemë, po që të haceron nerva dhe bursë, është debat, kjo i marti. Po që ashtë kjo debat? Po kjo është, kjo është shërbimi i pështirë nda një regjimi kriminal. E pështira ashtë të bërë flamur Belerin, e dhe thua shqe. E bërë flamur Belerin. Po ta duhet jenë vjedhur këtu, se s'ka mundësit, si të i qërë Dinama. Edi Rama ka fituar se është cop-cop apo zira. Se kështu thashun s'ka mundësi, e? Ka fituar... Kështu thashun, më? Ka fituar... Po pëse deformon fjallët e mija, më? Pëse kjo është fyri për intelektin, më? Më falë, afe, unë prova s'kam, unë prova s'kam, por duhet t'jem vjedhur zjevjet, afe kështu? Jo. Si fe? Thash, nuk është vënd demokratik një vënd ku dalin 90% fiton majoranca. Të thash, ti më nëzirë mua një vënd demokratik ku fiton 90% majoranca që të më bëllë shgojë. Jo të më thuash, jo Belleri, jo kështu. Të thash, nuk është vënd demokratik një vënd ku 100% burgosurë votojnë për partinë në kushtet. Po, edhe në kohë të PD-s kanë votuar 100%. Në kohë të PD-s kanë votuar 100%. Po që rëndësi ka gabim së është demokraci, dhe jo. Po mos më thuaj mua që s'japun argumenta, s'po japun prova. Këtë më thëmë, mos më thuaj që janë prova këto. Unë prova s'kam the për blerje në vjedhjeve, por në të pa mundur se përse kanë votuar. Nuk me lek në gjep, thash, po bërra analizën deduktimet, se dhe ti s'po nëzirë prova, që... Unë nuk po them që janë vjedhur zjedhjet. Unë të thash ty, një vënd që ka, ku votojnë 99%, nuk është demokraci. Atëhere, 90%, unë habidhem si nuk ka marrë dhe ato 7 të tjerat, në gjëndjen që ishtë opozita. Sepse 80%, po të marrë shumë bëjtë të tjerë, 80% në Hungari fiton e djatha, 80% në Poloni fiton e djatha, janë vënde totalitë. Ku janë 80%? Jo, e ke gabim, jo. Jo, nuk është 80%. Hape edhe shikoje. Jo, jo. Hape edhe shikoje. E, u ha. Koalicioni djatha, qoftë në Hungari dhe qoftë në Poloni ka fituar e djatha, janë dhe partit të djatha në koalicion. Po ty shikoje, tashti, në qoftë se ti, hedhë poshtë, edhe faktin, nga bëjmë një që i ke në internet, dhe në të gjitha, po vjenë kështë, unë po vazhdoj logikën time, po vazhdoj logikën time, po vazhdoj logikën time dhe si pasaj, se si merë ti parasysh, se është fajim që ti së merë parasysh argumentat. Pse kanë fituar këto, kanë fituar sepse kanë një të majtë të dobet për parë. Pse ka fituar? Një të djathë, thua, jo të majtë. Ka një të majtë të dobet në Poloni dhe në Hungari, po flasë nga që Fatosi fillon do të ndërhyrë, gjdo... Temi të këdarë, po këtë temi të këdarë. Po pra, të mbaroj në argumentit. Ta shi pse fiton Edi Rama? Fiton Edi Rama sepse ka problemet e veta opozita. Dhe opozita, në rëmë që të bëjë një analizë, edhe të thotë pse humba, pse harrita në këtë pikë, ka filluar me atë që ka gjetur për 30 vjetë. Vidhen votat, manipulohen votat, blihen votat, kam betur të thesi mjëllit, gjithkonë, në vënd që të bëjnë një analizë edhe të shikoj, ku është problemi? Problemi janë dy figurat të stërë konsumuara politike, në ko që kryetarët e bashkive marim 500.000 vota, bashkimi përfitore mërë vetën 250.000 vota. Është një tregus i qartë që nuk votojnë këto dy figura, që këtu fillon analiza. Dhe pastaj, vazhdonë, si mund të harrijet bashkimi, dhe në momentin që ty të vjenë dy herë Escobari, të vinë dhe senatorët ashtë i mbrapa për të certifikuar që të thonë me këtë personin non grata, ne i kemi mbyllur punët, me këtë s'kemi më punë. Të ashtë i ti vazhdojnë e thua, mua më vjedhin votat, mua më bëjnë votat, Edi Rama ashtë ajdut, Edi Rama i ble votat, ti nuk bënë një analizë që mund të jesh konkurus në të ardhën. Se fituan në Shkodër para 2 vjetës ka. Ti thjesht një duke gjetur një alibi në mënyrë që të vazhdojsh në këtë mënyrë dhe të paraqitësh dhe në 2025-ën, Sali Berishën, 80 vjetës si frymere. Ka që ishë Allah fitojnë 2025-ën me frymën e re. Bum që jo, pozitë e dobet, për ndaj fitoj Rama. Atere, në vazhdën e fakteve, përveç blerjes votës me bugjetin e shtetit, në Shqipëri në përjetuam të rënditjen rënjën historike të eros. Kush e gjunjëzoj eron Shqipëri? Të gjitha të ardhurat publike, nga eksportet, turizmi, të ardhurat nga emigrantët, ato që janë në kanale zyrtare, bankat, nuk justifikojnë të rënditjen dhe rënjën e euros një rënjë pikjat që dëmtoj ekonominë. Eksportuesit shqiptarë pësua një rënjë humbje shumë të madhe.
Dhe ekspertët thonë që kjo rënje nuk ndodh me 10 miliona euro. Nuk tronditet kursi në këto përmasa. Ka qënë në harkun kohor të një muaj, ka rënë nga 118, nëse nuk gaboj, në 110. Kjo rënje ndodh në 100 miliona euro. Pra, përveç lekve të bugjetit, tu kemi pasur dhe lek tjera që u futën për blerë votën e qytetarëve shqiptar dhe tronditja euros ka ndodhur dhe në vitin 2017. Ka ndodhi njëti fenomen në periudhën para zgjedhore. Fakt tjetër, administrata e tëra në zgjedhje. Dhe unë përmend disa fakte, unë kam provoj në zgjedhjet që nga vitit 2005. Nuk ka pas kur prezencë drejtorësh që njerëzit i njinin, që qëndroni në qëndrat e votimit, në koridoret e shkollave, në obore. Çfarë bënin gjithë ditën drejtorë të administratës qëndrore dhe vendore që qëndronin aty? Kishte një urdhër të PQZ-s që duhet lirojnë gjitha ambientet, nuk zbatoj urdhri. Administrata e tëra, ky është patronazhimi, pra. Ky është patronazhimi i njerëzve. Ka pas raportime që ditën e shtunë, madje disa raste dhe ditën e diel, kadastrat në shumë bashkitë Shqipërisë kanë qenë të hapura dhe jepnin legalizime ditën e shtunë, një ditë përpara zgjedhjeve, që është ditë pushimi. Prit, dakor, pra. Ta përfundoj. Po, eni un po rështoj. Jo, dakor, un po fakte. Un ju bëra një pyetje tjetër, ju merrni me majorancën. Un dua një përgjigje për atë që ngre Ila. Ila opozite dobët. A jeni ju një opozite dobët? A keni ju përgjegjësi dhe reflektim kur opozita është dobët? Vota që mbetën në shtëpi, do të thonë. Kur opozita është dobët, ti nuk e gjunj zonë erën, ti nuk ullë ke qumero sa ta të rëndisësh. Kur opozita shëdobët, ti nuk ja merë emrin, po ti e letë garoj me emrin Parti Demokratike Sali Berisha dhe të tregoj sa vota merë. Po pse ti ndërmerë akte të pa të gjura më parënët, ka pas probleme Shqipëria me demokracinë, po emrin se ka marë kur as PD-s apo s'as mas 92-shit, dhe ne edhim dorim nga komunizmi, as mas 97-s nuk ja mori PS-s apo PD-s emrin. Dhe mund kishte parti që i kishin dalë nga PD-ja. Nuk ka ndodhur kur kjo jeni. Po pse shkon një kryeministër në këtë degradim, qofse nuk e ka frikë opozitën? Edhe një fakt, po vite votat, po unë du të rendis faktet njëherë. Ne morëm kandidatët tanë, morëm bi 500.000 vota, që janë gati 20%. Në këtë sulm, batërdi, të marrësh gati 20%, kjo nuk është pak, se ti fitues, bësh dhe me 25%. Në disa bashki kemi qenë, jemi ndarë me 10 vota, e dini që në disa bashki ka qenë burgjet që ja dhanë bashki në dy bashki, po në disa tjera që me 50 vota të lëvizin ndryshon kryetari. Pra, ne kemi një batërdi që ka ndodhur dhe ne kemi rezistuar me gati 20%. Kjo të regon standart zjedhe se po të qe për një grush vota që ka u kishin vjedhur, po të ishte kjo loj vjedhur. E një duat rritë faktet, administrata, policia, po ju promën dy fakte, njëri doli publik dhe me video. Në Klos, undalua makina nga kandidati ynë me makina që duke shpërndante lekët, erdi policia, nuk e hapte. Kërkon të largimin e njerëzve që kishin ndalu makinën. Policia mbronte, ata që kishin mbronte duket materiale zgjedhore, pagesa, lista, si që kap makina në Elbasan. E njëta gjëm kanë thënë ka ndodhur kurbin. Policia ka liru makinën. Po çfarë, ne nuk kemi instrumenta, këto janë. To janë instrumentet, qofse ti arrin, bllokosh një makinë dhe policia e mbron, pra krimi me policinë bashkë. Prit se nuk ka mbaruar. Marrim rastin e Belerit, kandidatit Timarës. Janë të lirë, thonë gjithë shka për atë, ne këtu përflasim për zgjedhjet, a i nuk u arestua për asnjë akuzë tjetër, nëse kanë akuzat tjera, për trafik kombëtar, për këtë, blerje vota shumë bukur, rrinë të blerja votave. Në Vranisht, ka marë në Vranisht. U tha në flagrancë, po nuk ishte flagrancë, ishte lokal në ti. Po ku e diti, ku e diti që ka dosja? Sepse prokuroria në gjukatë është gëtyruar të lutëm, unë nuk ju ndërpreva. Vajti ambasadorja, po jo më se shumë më tha dhe Lubonja, pas taj, nuk kam ndërprejër njëri, po bisedoj me radhë, unë duhet përfundoj. Për fat, po pra, unë për ndërpresim, të themi me rallë, gjërat dhe zotë i hilat marri fjarën brapa. Për bele, së ndërpreva, së ndërpreva këte për euro, së duhet të gjitha burgojën për euro në gjatë zjedhjeve. Dhe prokurori në gjukat është i detyruar të tregoj faktet. Dhe nuk ka fakte flagrance, ka dyshime. Flagrance do thotë, unë po i jap lek fatosit, dhe u kapën flagrance, ose anasiltas. Kjo është flagranca. A i ka qenë lokalin e ti. Dhe akt flagrance tani, nga dosja që është quar në prokurori, se tashi dosja është dhënë palëve. Akuza është ngritur zyrtarisht, ai është i arrestuar dhe i jepet avokatëve dhe gjykatësit nuk ka flagrancë. Pra,
Kjo është pa precedent ti të arrestosh një kandidat 2-3 ditë përpara. Po çfarë tregon ti? Që unë nuk pyes pra. Kodi zgjedhor është kinezëri, unë këtu jam sultan dhe unë bëj çfarë të dua. Unë bëj çfarë të dua. Dakor, nuk kemi ende përgjigje për pyetjen e drejtë për drejtë që ju bëra. Po japim përgjigjen. Kështu dhe ne ju kemi pyetur që ju të bëni edhe denoncime publik është, në shpak, interesi edhe publik, denoncime në media, interesi publik është a dhunohet vota qytetarve, se nëse vota nuk dhunohet dhe opozita nuk del mirë, leja opozitës. Nëse Shqipëria është mirë, nuk ka pse njëri të mërzitet për opozitën. Halli saj. Dakor, apo ju bëni një reflektim nuk është, për këtë, do të reflektimi, ju mendoni që keni ndonjë përgjegjësi apo nuk ka. Se unë dua ta di këtë. Patjetër. Manipulimi është Eni, e shiko, ka, e di se si është problemi këta mbyllin një sy. Ka filluar, ka filluar Greku paguan pensione në Kurvelesh dhe këta thonë nuk blen votën. Pse më çash 300 euro pension në Kurvelesh që s'ka pasur kur Grek. Që nga blerje vote thot ky. Eni, ju na kërkoni ne që të mbajmë përgjegjësi për një rezultat. Jam dakord. Reflektim. Por të gjitha këto, a kanë ndikuar në atë rezultat? Shumë mirë atëherë. Dhe po them të fundit. Nuk përjashton njëra tjetrën. Dhe u bë publike pjesë, jo i gjithë raporti, por pjesët kryesore të raportit të Freedom House nga zëri i Amerikës. Dhe në këtë raport flitet për kapje të shtetit, dhe ka vetëm një parti, nuk kemi as koalicion, kapje të shtetit, sistemi drejtësisë që mungon drejtësia bazike, institucionet e drejtësisë janë në kolaps, dhe më thoni ju mua tani, rasti i Belerit, rasti tjetër ku kryeministri nuk ka frikë asgjë, thotë kodi shkinezëri, po pse është kodi? Për të ruajtur opozitën, jo më opozita nuk ka asgjë, aq më tepër kjo opozitë, që është në rrugë. Okay. Po kodi është për kontrolluar qeverinë. Dhe të gjitha këto që unë do të vazhdoj të këmbgul se nuk kam njerëz të mazhorancës këtu dhe unë të kërkoj llogari për këto që thonë ju. Më kupton? Përgjithësisht në çdo vend demokratik. Pyetja ime, dhe unë po ju jap përgjigje. Po, pyetja ime është kjo. Pra, brenda opozitës, a ka nisur një reflektim për përgjegjësitë që mund të ketë? Brenda opozitës ne do nisim një reflektim. Ta mbaroj pyetjen. Po ju jap përgjigje për nuk po shmang. Po, më lejo ta mbaroj pyetjen. Patjetër. Ka nga ata demokratë që thonë që gjithsesi duhet ketë të marrë përgjegjësi opozita dhe pastaj është në drejtë disaj si merr, po deri në datën 13 maj garantoi mbrojtjen e votës demokratëve. Disa herë. Po. A ka përgjegjësi që nuk e mbrojti këtë votë, se kështu u tha dhe në 2021-shin, kështu tha dhe Basha, masakër zgjedhore. Tani, o ja, ju tha që ishte i shitur Basha. Ndërkohë, tani, përgjegjet e 2021-shit kanë zgjedhjet më të mira. Atëherë ju përgjigjeni? Po. Të certifikuar nga Amerika. Zgjedhjet e 2021-shit kanë qenë masakër. Absolutisht, këtë jo. Të thotë raporti, unë nuk po ndërpres njëri, unë dëshiroj të bëj bisedë normale. Nuk kam këtu arsye pse të ndërhyet, të marri fjalën. Pse ishte shitur Bashën atëherë? Jo, se ju bët përgjegjës Bashën, se ishte shitur atko. Atëherë. Ishim masakër zgjedhore, problemi ishte ky. Më hap kronikat e çdo ditë mbas zgjedhjeve nëse do e gjesh Bashën një ditë duke denoncuar të dhënat personale që Transparency International ka dalë 3 ditë përpara zgjedhjeve dhe ka thënë të hetohet Partia Socialiste, se duke marrë të dhënat personale qytetarëve ka rrezikuar demokracinë dhe sigurinë e tyre. Dhe si mundesh ti kryetar opozite nuk e përdor këtë patronazhimin dhe dhënat personale? Dhe raporti i OSBE Odirit thotë, kishte blerje masive të votës. Por më e rëndë se kjo thotë, ishte përdorimi shtetit në zgjedhje dhe më gjeti denoncimi që si po ndodh sot për ditë. Që të ketë ndodhur atëre. Në fakt, me ditë jo ku, në spak, nuk pra, i keni bërë një shumë vonë, Zoti Basha, me cilin unë nuk duhet merën, sepse nuk kam, nuk u morë me betejën për zgjedhjet. Nuk u morë, ne po merim jeni. E kundër të apëndohë, urgrom, në shdo studio, unë të falenderoj ty, eni, unë si, të falenderoj që po e bëm këtë emision, jam shumë i mirë. Edhe ti ne kaluar, ti ke qenë aty, edhe ti ne kaluar, ti ke qenë aty, ne kemi bërë. Unë nuk e di pse bëhet gjumë. Po ne do të shikojmë nga gjitha këto streamat. Mbrojtja e votës ndodh përpara zgjedhjeve, mbrojtja e votës çdo opozit e bën duke demaskuar ato që ka ndodhur, duke informuar opinionin publik shqiptar, ose OSBE Odirin që është i vetmi institucion botëror me mandat për këtë gjë, dhe hapet e tjera që do marrim ne do bëjmë publike ndaj qeverisë. Por ne tashi jemi një javë mbas zgjedhjeve, 10 ditë sa janë, dhe ne duhet bëjmë publike çfarë ka ndodhur. Nëse ne nisim, po në një demokraci normale, që s'ka asnjë problem, ti nis me një herë me opozitën. Pa i është halli i fundit për qytetarin. Kur ti ke marrë votën, kur ti e ke dhunuar, atëherë kush është demokracia? Kjo është që këtu, hajde të gjejmë konferencën e shqipit të PD-s. Zekthi, Berisha vazhdon, e thashë në fillim denoncon manipulimin e zgjedhjeve. A është kjo rruga e dur apo duhet të ketë reflektim për votën e opozitës? Unë kam bindje edhe nuk e diskutoj këtë gjë. Nuk është se ndalloj shumë qëndrime me faktim real, pra, me fakte reale të manipulimit. Të cilat, më falni, një fjali vetëm,
në deklaratën, raportin para prak, deklaratën të drejtuesës dhe të grupit të monitorimit të zgjedhjeve ndërkombëtar u pranuan që kishte presion të shtetit dhe dhënim vullnet. Kishte disa paragraf që ishin shqetësues. Nuk ka raport ose BEO Dirit që nga viti 94 në Shqipëri që të mos flasë për këto gjëra. Nuk ka. Absolutisht. Gjithmonë, pra Shqipëria nuk është e ka bërë në zgjedhje në mënyrë perfekte. Unë di këtë gjë. Partia Socialiste e Shqipërisë në këto zgjedhje ka marrë 7000 vota më pak në Elbasan nga çka patur më parë. Ka marr 8000 vota më pak në Durrës nga se patur më parë. Ka marr 2000 vota më pak në Lezhë, ka marr 8000 9000 vota më pak në Vlorë, ka marr 2000 vota më pak në Kosovë. Partia Socialiste nuk është s'është rritur, ka nxjerr pak shumë njerëz të vet në zgjedhje. Edhe nëse ne nuk do të shohim shifrat, ne mund të bëjmë gjithë ditën, le të dakord me regjimin, un mund thash herë, un nuk do të merrem këtë punë, un nuk këtë punë marr vet gjithë jetën. Un i kam hyrë, po themi, duke bërë studim për këtë punë. Edhe e kam bindje, nuk ka nevojë personale që. Po, funksionon në këtë mënyrë. Por nuk mund të shmang disa gjë. Një regjim nuk rrëzohet duke thënë regjimi dhe mblidhu, shtrëngohu, për dorë politike për dasa tuaja, rrin bunkerin tënd dhe thurë regjimi. Një regjim mundet me forcë politike që rrit pjesëmarrjen në mënyrë masive. Në Tajland ka një qeveri që është vendosur me grushtetin 2014. Edhe u mund sepse donën 85% e njerëz në zgjedhje. Pra, grushteti qeveria është e ushtrisë. Po, kur dalin 85%, në Turqi, opozita është e bashkuar, edhe kanë dalë 90% e njerëz në zgjedhje, 93% në Ankara, 80% në Stambol, edhe është në balotazh presidenti Erdogan mund të humbi zgjedhjet. Pra, kur dalin 84%, mos keq informo. Pse? Mund e para ja Erdogani i gati fitoi. Se, jo, e dyta Erdogani tani i ka bërë një akuzë atje dhe ai është ankuar sepse e kanë nxjerrë ca fotografi sikur është me ashtu turq, me luftëtar kurd, nuk është aq rozë Turqia. Nuk ka zgjedhje atje tani. Dielën. Është në balotazh. Partitë. Po, jo që do humbi, mund të humbi. Po mund të humbi atje që mund të humbi, pse? Ku e di që s'mund të humbi? Po sepse ishte shumë lart përpara atij. Është përpara, ka partinë mes, partitë Sinan Ogani, partitë Ozdagut që janë duke disa po shkojnë me opozitën, pse? Nuk di apo fitoren. Po mimo dakor, mund fitoj, edhe mund fitoj. Por opozita turke shkon te 49% dhe 51-49 që se fiton ose 52-48. Pra, shikoni ku shkon. Po tash ka apo s'ka manipulim më bura? Ku? Erdogani bën kështu, paguon vota apo s'paguon? Jo, nuk paguon. Unë nuk e di që paguon. Po këtu ka vota që paguon. Atëherë çfarë ja kush diferenca? Por Luboja. Në qëse me do edhe jërë, se këtu kjo gjë ka ndodhur në 2015. Bim dakor për sa gjërë atë pakën kur ditë debatojnë. Luboja, po jema unë nuk po timoja si gjëmë për të ndjerë. Sistemi neopatrimonialisë, unë po të bëjmë shkencë politike, që ka ndërtu Rama, ku merë pjesë në qeverisë, krimi organizuar dhe biznesi klientelist, ndërtoni një martënë e padron klient, ku do dhe e dirigjo e ingjineroj këtë gjë. Bugë. A, ashtu. Por opozita s'kanë zjerë njërës dhe saj. Ka marë 720.000 vota në 2021 opozita. Ka marë 500.000 vota dhe kjo nuk është, shko, janë 33% e njërës që nuk kanë dërë zjerë për opozitën. Opozita ka marë në 2015, ka marë 670.000 vota. Ka marrë 500.000 tani për kandidat për kryetar. Pra, këtu nuk janë shifrat leta. Ora shikoj Partia Socialiste në Elbasan. Ai Llatja ka marrë 7.000 vota pas kësaj që sidin. Po ju s'doni ta dëgjoni. Pse ato që morën të ndoshin nuk janë një pjesë të opozitës? Po, ashtu. Tani do ta them datën. Mund ta shohim këtë? Po, ato që merr çifja mos janë një pjesë të opozitës. E kam shënuar që të japim përgjigje. Që të paksën ta bëjmë çik debatin. Po, patjetër. Shohim, ta shohim nga gjithë anët çfarë thon tjerët. Unë përpiqem ta bëj, po. Unë mundom të jem njëri strukturuar. Pa një fenomen në këto zgjedhje, ka kohë që ka fenomene të tilla, ku parti që janë pa asnjë lloj kredenciali publik si parti ideologjike, parti me vokacion politike me radhë, marrin shumë vota, si partia Zoti Doshi që ka marrë rreth 100.000 vota. Por këto janë vota në proporcional janë për këshilla. Në votat për bashki, këto vota do të kenë shku për PS-n, PS-ja ka marrë aq sa ka patur gjithmonë, pra Zoti Doshi ka marrë ka bler votat e PS-s për këshilla. Pra, Zoti Doshi ka marrë votat që ka bler gjithmonë, mendoj unë se nuk i di tash se hyj me gjilpër me shring ta gjej ku i ka marrë si i ka marrë, por jo më ka marrë më shumë burr nga çka marr përpara sa herë. Luboja, Partia Socialiste nuk është rritur. Ore votat e këshillit po shkoj. Shira nuk i njeh. Partia Socialiste nuk është rritur. Doshi ka. Po pse pas kanë dalë vetëm ata të opozitës dhe pas kanë dalë këta Parti Socialiste. Kjo është pyetja pra. Pse mos themi që dhe atyre që kanë dalë, dhe atyre që kanë dalë. Pushteti motivon, ka arsye të motivojë, i blen në shtyn Luboja. Si shkiu muhabet kështu. Po pra po. Pushteti gjen arsye të motivojë me këtë me atë. Si po ja që si dalin sepse janë mërzitë ata me atë. O zoti Luboja. Në sondazhet që janë bërë në Shqipëri, që bën pak në Eurobarometri, që mendohet që i ka qëllu i ka rënë kokë gjërave. Shiko, mirë, bëjmë ndryshe.
ka një tregues skenca politike, që është përqyshmëria publike e një kandidati, që është i tregues bazë, përdorur shumë nga strategjistë amerikanë zgjedhën SBA. Edhe ata masin përqyshmërinë publike me mos përqyshmërinë publike, edhe bëjnë diferencën. Nëse kjo është negative, ata thonë që shumë është që ky kandidat fitoi. Në vitin 2005, në Partinë Demokratike të Shqipërisë erdhi një kompani që është BG&R. Unë kam qenë afër, jo aq shumë, po kam qenë i diet zonat. Edhe përqyshmëria e Zotit Berisha në atë kohë ishte 2% negative, pra rreth 42-43%, 44-45% nuk e pëlqenin. Edhe ata u shqetësuan në mënyrë drastike sepse thonë nuk do fitoj dot sepse matematikisht nuk fitohet në zgjedhjet me këto kushte. Ka ardhur një këshilltar atë kohë nga ish stafi Zotit Bush, Stuart, Zoti Bush që mund ta di, edhe u bë një operacion PR i madh, Zoti Berisha doli me kitar, me radhë që të përmbysë këtë gjë. Po jo, jo, prisi ishte dhe mos përqyshmëria e kundërshtarit e Fatos Nanos tash. Më mall nga ajo. E po tash. Po tash lutem. Se do të shohim të dyën. Do ta them dhe asim vetëm për Berisha. Nanos nuk e bëri këto shkelje. Ozo Lboj, do ta them dhe këtë. Ozo Lboj, lutem. Ozo Lboj, Berisha fitoi zgjedhjet edhe me Zotin Meta që ishte i divorcuar nga Partia Socialiste. Ndërsa tani, sipas sondazhit Berisha 18.5% përqyshmëria publike, edhe 70% mos përqyshmëria publike. Në këto kushte, nuk mund pretendosh ti është aktor politik për të zgjedhur mundë. Zoti Rama mos pëlqejet nga 6%, pëlqejet nga 20%. Pra e ka shumë më lart të gjë. Kjo është një fatkeqësi kombëtare, po kështu është. Pra në këto kushte. Nga e me ma ti këtë se unë. E ka thënë Eurobarometri. Çi është pra, Eurobarometri? Tek Euro ora si kemi mendimin tatë me Eurobarometrin. Po mirë, çka unë kam thënë atjera. Po lema. Unë di këtë gjë që si ai sondazh që bëhet një kompani greke më duket, i ka rënë kokë gjëra. Se ka vitin Shqipëri. Kok sondazhet këtu bëhen që dalin ashtu. Në votime. Okay, mos shumë mesna. Një dakord se do i bëre reklamë gjë atje apo do bëj debat çik. Unë mendoj kështu. Edhe kjo gjë nuk mund të diskutohet që në kushtet kur opozita drejtohet nga Zoti Meta, Zoti Berisha. Dy njerëz që kanë qenë president dhe kryeminist, dy njerëz që për 32 vite janë në të mirë apo në të keq, aktor dhe faktor themelor bazë kësaj që është Shqipëria sot, nuk mund të dalë një ditë të thonë ne dy rregullojmë Shqipërinë, e cila drejtohet nga një regjim nga Zoti Rama. Kta shiko, vetëm në Eritre, Mbuembe, vetëm në Uganda, vetëm në Uzbekistan dhe vetëm në Kubë ka njerëz që kanë jetë gjatë si politikë më pas sa këta dy. Nuk ka vend tjetër në botë. Okay. Është e pamundur domethënë. Pra, në këto kushte pretendosh që do fitoj zgjedhjet. Pra, unë me këtë kam, mfal, dhe gjë tjetër që se më duhet t'i ta them. Kur opozita fiton zgjedhjet, historikisht, edhe kjo është e studiuar, nuk ka ngel të gjitha them unë këtu, opozita bën një fushat shumë civile. Gjuha është decente, është gjithë polites. Qytetarët e duan dhe e pëlqejnë. Edhe kjo është dëshmi e faktit që opozita e kupton që populli do të lutem kanë jo ka shumë kanë si gjë. Jo, jo, shumë mirë. Mbarove, mbarove. Jo. Po mirë, kur të mbarosh ashtu. Po mirë, drejtoni në Vasili emisionin tash. Mirë, mos jam tha mua, prandaj se pra, në drejtoni. Pra, gjua e Zotit Berisha dhe Zotit Meta. Është ti e hajdut, ti e peng, ti e trafikant, trafikant fëmijësh, ti ke të jodhën i rajs me drogë, ti ke shit atje, ti ke blek këtu, pastaj hajde bashkohemi. Çka, nuk do të them të gjëra, po Zoti Meta ka thënë dikur Zoti Berisha që është trafikant fëmijësh dhe trafikant droge. Zoti Berisha ka thënë Zoti Meta që kjo është i grodall, politika e duti madhe i korruptuar ka bërë krime. Tani këto gjëra. Pastaj kanë thënë që kjo ishte politik, të dyja. Ashtu. Po çfarë bën kjo? Kjo e konsumon në mënyrë ekstreme figurën politike të dikujt. Pra janë të konsumuar po, dhe edhe një gjë tjetër do të thotë. Zonja Vasili që ta mbyll të punën. Ja pas të konsumuar i do vazhdojmë, do vazhdojmë se po vetëm për ato ka logjikën e vet gjëja. Mirë, dakord. Do rikthehem prapë, mos më përzihesh këtë. A duhet bëj një hap pas? Tani shiko. Mjafton vot besimi i Berishës? A është ai që konsumuar sa thot sipas jush Zekti, sa duhet bëj një hap pas? Tani shiko si është problemi, sipas mendimit tim. Këtu janë krijuar disa korrente mbas këtyre zgjedhjeve. Ku un jam kundra këtyre, jo se kam në mall për Berishën apo për Metën, se i kam kritikuar atëherë kur kanë qenë pushtet, sidomos shumë. Po, këtu është krijuar një situatë ku po devijohet nga thelbi i gjës dhe kjo më shqetson. Po dëgjosh për shembull gjuhën e Zektit, të lutem mos ndërprese, po e them si argument pastaj. Jam rregull, nuk thash. Po shikosh ti, ke ajo fjala e popullit thotë ku dhëm dhëmbi shkon dhëmballa, është ku dhëm dhëmbi shkon gjuha, ha? Edhe pse thot pak një 2-3 fjalë për Ramën, po ky është një, kjo është një regjim, ky pastaj kalon edhe jo, po kjo opozit, kjo opozit, kjo opozit, kjo opozit. Gjithë gjua, jo Berisha kështu është, kështu është, kështu është, kështu është. Ku tregon se këtu ka një shqetësim që duhet hiki ky që të vim ne. Ha? Se këtu kjo është thelbi i kësaj. Edhe ky Lulzim Basha priti një, domosi kur ka pritur këto zgjedhje, këto humbjet, që të vitë është i dali këtu. Klasë në disën tjetër për bashkën, pa tjetër, pa.
Unë jam kundra kësaj teze, sepse kjo tezë, sidomos kur vjen nga njerëz të opozitës, është në kundërshtim me nevojën që mendoj unë që ka, që këtu duhen bashkuar gjithë dhe jo të krijohet kjo iktit dhi unë, se ti zbën. Ky ka bërë një rezultat, se në fund fare politika është artit smundshmes. Unë nuk mendoj që Berisha mund të fitoj në këto kushte dhe mendoj që askush nuk mund të fitoj në këto kushte të këti regjimi. Me gjitha ato që reshtoj Aldo, reshtova dhe unë dhe mund të reshtojmë dhe tjera. Por në këtë art dhe nuk mendoj për fitore fare, mendoj për rezistencë. Kam nevoj për rezistencë. Pra, që mos na marrë në përkëm fare ky. Dhe gjykimi im është që kjo luftë e madhe që i bëhet këtyre dyve, që si pas meje janë dy figura historike që kanë ngelur si kundështarët e fundi që i kanë mbetur Edi Ramës në betejën e tij për të pushtet absolut, ton, vetë fakti që gjithë mediat e portalet e qeverisë sulmojnë këta, edhe pse disa thonë që po këta e natuja, Rama për këta, me këta që sundon gjithkohës. Po mirë më kur ky sundon ka gjithkohës, pas kanë hallin e popullit shqiptar, këta që thonë duhet hik Berisha me atë? Jo, ma absolutisht, kanë hall të Shërbej Ramës. Do më thënë, fakti që vetë ai e kërkon eliminim në këtyre dhe shkon deri te non gratat, edhe pse duke qenë i dobët s'ka nevojë fare. Ja, si janë të dobët, të konsumuar, kështu siç thot zoti Zekthi, atëherë ç'i nevojë ka. Tregon që këtu ka një ankth që dhe këta me gjithë mëkatet që kanë, janë rrezik dhe janë rrezik aq sa që janë. Por ideja që kam unë tani është kjo, që të sulmosh dhe këta në këtë moment, masi janë edhe grabitur, ju kanë marrë dhe vullën, ju kanë marrë dhe etiketën, ju kanë marrë gjitha, ju kanë marrë dhe kohën televizive, këtu është mbështesës një regjim dhe këta duhen, rezistenca e tyre duhet bashkuar me tjerë ndaj regjimit dhe ju të bëhet kjo luft, a thua se jemi këtu në demokraci, si që thash, që tani i thua tyre, po si më ke umë zgjedhjet, do të bësh me statut që ti, si që bëjmë në gjasme, po umë zgjedhjet, do ikësh. Do ikësh. Kjo bën demokraci, më kjo. Në regjim duhet mundësisht çdo pikë kundërshtare të bashkohet dhe të mbidhet. Kështu që këtu shoh një problem shumë të madh. Dhe e dyta, në qoftë se këta... Jo, mbas jush, patjetër, mbas jush. Tani ka një problem këtu të madh. Se vërtet Zekthi flet për njerëz të mirë, po duhet vinë njerëz të mirë, vinë të ndershëm, dhe padyshim këta kanë... Kjo është historia e botës, nuk e them unë. Minutë të lutem. Por historia e botës na tregon që shpeshherë, se është problem njerëzisht mirë politika, po është problem interesa, si shtash, kur ky merë 20% dhe ti, që mendonë se je njeri më i mirë, edhe një pjesë nga këta, nuk shkon as të 5%, që këtu ka i problem, pse ore, atëherë, qështë njerëzisht është kjo, apo të si është puna, ku është, kështu që në këta aspekt, ti së mund të nxjerrësh këta, dhe thuat vihun, ose ti marrën partin, ti kënë këta dy veta. Këtu, kishe gjë. Jo, bas zotit të bënja. I lesë që s'ka folur në të raundë është Hila. Ja, unë kam përgjithë, se unë do në që tha fitimi. Nuk e kam gjatë. Do me thënë, në këtë situatë, të meresh me këta, të meresh me këta, dhe të mos meresh me regjimin, a thua se përgjegjësia e këtyre zgjedhjeve, e kësaj masakre, për mua masakrë, që nga, do më, kjo të gjesh alibi të justifikosh një fitore të pa, të marrë me dhunë, të marrë me paratë, të marrë me gjitha ato mjetët që thamë. Ky është halli madh, te ky diskursi, ore, duhet hikin këta, duhet hikin këta, po janë përgjegjës ta, janë më përgjegjës që su bashkuan, kanë përgjegjësit të tyre që zbashkojnë do të më shumë. Por ama, përgjithësi që zbashkohen kanë gjithë, dhe hajtë i analizojmë, si mund të bashkohen, njo se si të eliminojmë këta dalim ne. 30 sekunda, Zekthi, 30 sekunda dhe... Po, dakor, a du të lutëm, do të rënë kohën në tjetër. Gjoj Hilën, se kam gjuar në të round Hilën. Unë, su është pas Zoti Lubanja, them të gjithë, jo para Zoti Lubanja, do të jem njeri u dytë Shqipëri që ja marrë ka gjërë gjatë me Zotin Rama. Unë kam studiu, kam parë, kam lezu libra me qëllim për të kuptuar Zotin Rama. Psikologi politike, filozofi politike, edhe për të lidhë Zoti Bunqi mund të dëshmojë... Po flisin për Berishën, Dani. Të lutem, mund të dëshmojë Zoti Bunqi, sa shkëmi kam bërën të pa nga 2013 për Zotin Rama.
mund ta bëj këtu me qindra. Ai sa mbanse njerëz që ore është gati një fobi e jotja. Pra un e kam për kuvizuar Zotin Rama me kohë, me vakte dhe ja marr dhe vazhdoj të merrem për ditë. Nuk është se un po merrem tani me Zotin Berisha dhe po e them pa kështu shkarazi që Zoti Rama është ku diun pra politikan që ka ndërtuar këtë Shqipërinë dramatike sot. Por unë kam thënë që kur nisi kjo lëvizje Zoti Berisha, që kjo lëvizje nuk do ketë rezultat, nuk mund ketë rezultat, sepse është antidemokratike, është bolshevike, edhe bëhet për qëllime jo për të rregulluar partinë politike të Shqipërinë. Këtë kam thënë unë dhe kjo gjë s'kishte asnjë lloj sekreti që do ndodhte kështu, sepse është kundër logjikës, kundër kohës dhe kundër historisë. Këtë kam thënë. Por e thash dherë, domethënë, po jo. Unë bëj këtë gjë nga që kjo ka ndodhur për shkak të regjimit të tij. Pra ti del aty. Unë justifikoj, nuk e justifikoj. Unë them nga dhimbja e madhe që Shqipëria në këtë mënyrë do bëhet më keq. Po më keq do bëhet, po jo nga Berisha. Nuk mundet Rama duke thënë që kjo opozitë mund ta shpëtojë Shqipërinë. Rama mundet duke thënë që kjo opozitë do duhet të ndërtohet në atë mënyrë që të jetë civile, të jetë qytetare dhe të jetë me njerëz që e duan këtë vend dhe që nuk janë konsumuar këto vite. Ku do të thotë se ka rëndësi kjo gjë. Edhe unë sa për dijeni nuk e them të gjë që ti këta të vi unë. E para unë s'kam qenë askush në Shqipërinë as herë politik kur fare, s'kam qenë as sekretari në ministri, as roje derës kam qenë, ku s'kam punuar kushtet as ditë, edhe as kam asnjë aspirate fare po fare, që ti më herë dikush politikë shqiptare. Kjo është sigurt fare, domethënë. Edhe e dyta, unë nuk kam thënë që ti zotë Brezë, zotë Brisha vazhdon punën vet, zotë Meta, unë po bëj një analizë. Po them që kjo lloj opozite e drejtuar nga zotë Meta, zotë Brisha është atuja dhe pasuria më e madhe e një regjimi kaq dramatik sa ka ndërtuar Zotë Rama Shqipëri. Këtë kam thënë jo sot, e kam thënë para zgjedhjeve. Kjo është gjë që di. Zonja Vasili, si është kjo? August Andre. Apo ta lë? Ta lësh. Ti japim gjithë mundësi. Okej, në rregull. Atëherë. Ashtu do donin të pisen gjithë, po. Një kjo është koha televizive. E para. Ka një kontradiktë madhe që e shohin të gjithë. Nëse Zoti Berisha ka një pëlqyeshmëri 18%, pa aq më mirë për qeverim. Ja lë emrin flet në votimet dhe del dhe më keq, nuk më arrin 40% në zgjedhjen e, po del dhe edhe më keq. Pra ka një kontradikt, nëse ky është i papëlqyeshëm në këtë përmas, pse ti ja heq emrin nga fleta e votimit? A është kështu apo jo? Kur ky është i papëlqyeshëm dhe ky i humb vota opozitës, ti ja lë emrin, ai humb emrin e tij, por ka ndodhur akti i papresidenti marrjes emrit partisë dhe i heqjes emrit ti si drejtues koalicioni me gjithë pasojat që kjo solli pa fonde shtetërore, me pengesat pasaj për numrusit dhe gjithçka tjetër që solli, a e dijeni të them një detaj se un kam qenë fushatën e Zotit Kolliçi gjithë ditën. A e dini ju që u fik fushata jon kur u mor emri? Sepse antarët tanë strukturave, vend që të bënin fushat, në pysin si do regjistrohemi, si do e mbrojmë votën, si do dalim. Ja, kjo është realiteti. Pra, ka një kontradit mes. Këto janë të papëlqyeshëm, por ne ja heqim emrin dhe nuk e lëmë kandidoj me emrin e tij. Duhet ma shpjegosh pse ja heqin emrin atëherë. Okay. Kush e dyta? Prit, lutem. Ata shpjegoj unë. Un do ndaloj edhe një herë te. Po doni domnie që do dhe ilon. Edhe një herë te. Zoti Rama është njëri politik 100%. Është një njëri politik se përndysh ai nuk do arrinte dot krijonte gjithë që ka krijuar. Dhe ai edhe tallavan e ka politike, nuk ka asgjë jo politike Zoti Rama. Deklarata e tij, i them votuesve, nëse nuk votojnë partinë socialiste, të mos dalin votojnë, është kod eni, është kod për administratën dhe për bandat që të pengojnë votuesin. Do të jap një fakt tjetër. A doli përgjimi i kryetarit bashkisë Roskovecit Bufi? A doli që i thotë një qytetarit Roskovecit, mos shko të votosh, rrin shtëpi? Pse fjalë për fjalë nuk e majmë mund, po a është ky fakt? Gjithë diskutimet që te kaluam sa jemi në një moment tjetër. Por, ne po japim shqiptarve, ne po japim shqiptarve fakte që është rënja në orën e parë, të japim në orën e dytë. Po mirë, e fundit, atëherë më lejo. E fundit atëherë. Të ketë një dialektik, kandidatet, pra, po ka një dialektik se ne po japim kandidatët e opozitës, Zoti Kolliçi, Luciano Boçi, Iglicara, Zjat, doktor Zia Ismaili, doktor Pashkun Lesh, po marr Bard Spahin. Ore para një viti fitoi Bardin një gar shumë vështirë, që dolën kishte kandidat edhe nga krau tjetër i PD-s. Dhe fitoi një gar. Ç'a ndodhi në një vit në Shkodër? Se Bardhi s'kishte mundësi as krynte as abuzonte asgjë, se s'kishte as buxhet për 9 muaj. Pra, çfarë ndodhi në Shkodër që ti të kesh këtë tronditje të madhe? Si shpjegohet rritja që u tha, rritja e votave të PSD-s të Tom Doshit? Si shpjegohet në Shkodër? Çfarë ndodhi në Shkodër që kemi një rritje kaq shumë të madhe të votuesve? Nga erdhën këta votues, patjetër kjo duhet shikohet. Por
Këtu gjithçka të çon te mendimi që te konkluzioni me faktet publike, me konkluzionet e arsyeshme, që këto nuk janë zgjedhje të lira, këto janë dhunuar me shtetin, me buxhetin e shtetit, okay. Me policinë, me kryeministrin që i thotë qytetarëve po votuat opozitën, asnjë lek nuk do merrni. Okay. Po çfarë është kjo vini? Okej. Okay. E kemi diskutuar, dakord, e kemi diskutuar, kemi bërë misionet veçanta për këtë gjë, Hila ka qenë këtu, Luboja ka qenë këtu. Pyetja që shtroj, duke pasur parasysh gjitha këto, gjërat që thot Bumçi, përfaqësuesi i Partisë Demokratike, bashkëfitojmë. Gjithsesi, duhet largohet Berisha, s'duhet largohet Berisha, zërat e korridoreve të partive të ndryshme, forcave të ndryshme analistëve. Një gjë doli, një fakt, doli nga këto zgjedhje. Sali Berisha, bashkë fitojmë, janë opozita kryesore e këti vëndi, apo ja, 500.000 vota, 250.000 vota. 250.000 vota. 500.000 vota kandidatës. 1.600 vota. 500.000, po ata janë, ata janë, ata kanë vota i kanë marë kandidatët. Po zgjedhje lokale ishin. Vota për ata ishin edhe ajo, po përfaqësues partive kanë qenë ata. Ka një lloj ndryshe, jo tregon ai 250.000 është diferencë, është problemi i prap janë figurave lokale. Prap janë opozita kryesore, po kemi parasysh rezultatin skandaloz me cilën doli Partia Demokratike Zyrtare. Po Partia Demokratike Zyrtare mori pjesë zgjedhje ato që shkëmba pse skandaloz është. Jo, mori pjesë zgjedhje. Po garan katër bashkinë nuk të çon. U treguan shumë. Se doli. Ja ta shpjegoj. Se doli që t'ia ky mund të themi këtë, mos dilte. Të flasë të hila dhe të u treguan shumë papërgjeshëm politikisht për mua. Mos dilte, është domosdoshmë. Unë kam thënë që në fillim atë të dalësh në politikë, mos marrësh pjesë në garm, më duket një diçka që bëri Partia Demokratike dhe kujtuan se do t'ja u jepte për bonus Berisha. Shikoj si po ja u kthen Berisha. Thotë, ja mund, ju jeni kot. Po me të drejtë tani se me vot kalkulohet kjo gjë. Njeriu duhet merret thonë me opozitën, sepse për vetë faktin që opozita është pretendente që të vinë në pushtet dhe ti e ke për detyrë si qenie arsyeshme të thuash çfarë vjen mbrapa, patjetër që do mesh me opozitën. Mendoj që problemi i opozitës është vjetrimi i saj. Sado vota që të marrë, ne e shohim që ajo po rrudhet ditë ditës. Ka për të rrudhur akoma të evrë, dhe kjo nuk është vetëm merit e Ramës. Mungesa e pushtetit, e ka thënë Andreoti, në mos e gaboj, të vjetë... Lodha janë opozitë. Të lodhë, mungesa e pushtetit të lodhë. Dhe duke parë një Berishë, i cili premtoj që do tunte, do t'i tunte dhëmbë të Ramës, por në fakt është akoma më i urtë se sa Bashë. Duke parë një Berishë i cili mblidhet akoma në vota, detyra e popullit opozitar është të shohë ç'a do vjen mbrapa, ç'a si bëhet. Nuk është faji gjithmonë i qeverisë për gafat që bën ti. Është edhe faji jot dhe kryesisht është faji jot. Në vend që ne pam hyri në zgjedhje pa përgatitur. Kandidati për Tiranën ishte komplet i sajuar, gjente një kauz rrugës merte e hithte. Kandidatët në përrethet e tjera ishin figura që pak linin për të, edhe, pak e bënin publikun që të dilte në votime. Përja shto disa për e tyre që luftuan fort dhe që luftuan më tepër me asetet personalis ose me emrin e PD-së ose të bashkimit përfitores, a i nuk është se i frymëzon të shumë. Kështu që çfarë duhet të bëj Berisha? A duhet të iki Berisha? Berisha është në të drejtën e vetë që të rritë ajo parti, të marri sa vota të doj, të vazhdoj konkurencën e vetë. Çfarë duhet të bëj Ilir Meta? Kush jemi neve që t'i japi mend se çfarë duhet të bëjnë ata? Është puna e tyre që duan të rrinë aty. Po ne jemi ata që analizojmë politikën tani, sa nuk po opozita qytetare. Jo, më falni, nëse unë do filloj të them që Berisha duhet të ikë, në logjikën time do thuhet, shikose, këta janë njerëzit e Ramës, shikon, duan të ikin Berisha se Berisha ju shkul dhëmballën e shëndosh. Berisha nuk shkul asnjë dhëmballë shëndosh. Berisha erdhi dhe shumë veta shpresuan që Berisha do largonte Luzin Bashën dhe do bënte zgjedhje të reja, do ishte një lloj babai i PD-s, një president honorifik që do t'i linte, me qënë se shumë veta i kishte penguar Basha të bëni karierë, do linte këta tjerët që të zgjidhe i më i mirë. Nuk e bëri. Humbi zgjedhje tha asë që betë, fjalë të iki unë nga politika. Qa do bëj Berisha? Është e mira të iki? Berisha edhe në qofse ikën sot,
Atëhere, po të them që opozita do dojë një kohë 2-6 vjeçare për ta marrë veten. Shpresoj që mos më quajnë edhe për këtë që je Delfini Ramës, po thot fjalët që ka qef Rama. Unë nisem nga proceset politike të vonshme, sepse prodhimi një lideri kërkon kohën e vet, nuk është një gjë që mund të ndodhi sot për nesër. Unë pash rikthimin e Bashës, shumë veta e komentojnë me tallje, shumë veta e komentojnë me erdhi mbreti memeve. Unë them që rikthimi Bashës është një gjë e mirë, jo se do krijoj atë bërthamën e madhe që do mundi PS-n, jo, por mendoj që është një individ që u pregatit për 8 vjet. Është një individ që perëndimorët e kanë me sy të mirë. Le të bëhet edhe Basha, le të bëhet edhe dikush tjetër. Shpresoj që ta hapi PD-n, mos bëj atë kioskën e vet, kaçorën e vet që të punsoj ca deputet. Le të bëhet edhe Basha. Le të iki Berisha. S'do të iki. Le të ri aty, sepse ajo fetë elektorati që ka, është pikërisht ajo feta që e pengon PD-n që do vinë në pushtet. Në çështë do ikte Berisha, atëherë un them që kjo opozit, brënda 6 vjetëve, e kishtë të sigur të përmbyshjën e Ramës. Gjithë kujti duhet, po ta them unë që gjithë kujti duhet një opozit e fort. I duhet edhe atyri që janë brënda në PZ një opozit e fort. I që rrethin e ngushtë të Ramës, pjesës tjetër i duhet një opozit e fort. Edhe ata që e përkrahin në Ramën, edhe ata që dali në votime, sepse një Rami pa kontroluar nga opozita është një Rami rrezikshëm. Mirë po ta shi, nuk duan të besojnë. Sa them, okay. Në qofë se duan që të lënë akoma Ilir Metën, edhe Berishën, do vazhdoj agonia e opozitës. Basha po Berisha, kush do ta drejtoj Partinë Demokratike, cila është ardhmja, apo dikush tjetër, kush janë të tjerët, kush janë mundësit, cilat janë mundësit, më njerë pas publicitetit. Lulzim Basha u shfaq të mërkurën në një takim publik me disa të rinj të Partisë Demokratike, një aktivitet që u pasi një sinjal i rikthimit të tij në fushat për garën e kreut të Partisë Demokratike. Sot gazetarët pyetën Sali Berishën nëse i trembet rikthimi të Lulzim Bashës në krye të PD-s. Berisha, a ju tremb rikthimi i Lulzim Bashës, ju frikson? Çem tremuaj mua. Çfarë flet mua? Po e përdor, po e përdor ama si dol, po lëvë çam trembuaj, mos të gjoj kur, mos bëj shaka. Mos bëj shaka. Pas insistimit të gazetarëve nëse është i gatshëm për një garë me Bashën në drejtimin e Partisë Demokratike, Berisha tha: "Ta pyes Ramin, a lejon Rama apo jo atë? Po çfun kam? Po ta pyes Ramin, ai pse do më pyes mua? Ai është vegël në duart Ramës. Ai bën çfarë do Rama. Agjendën e tij ja shkruan Rama dhe vetëm Rama." Pas këtyre akuzave dhe si për të treguar se kthimi nuk është rastësor, Basha reagoi duke thënë se interesi i Berishës nuk janë problemet e qytetarëve. Të kishte sulmuar Ramën ai sa ka sulmuar ata që nuk mendojnë si ai, rezultati nuk do të ishte ky. Por halli i SB është tjetër nga hallet e qytetarëve. Sot, si dje, ai shpikë kërkon armiq për të fshehur dështimin që mbolli duke vendosur interesin e tij mbi atë të demokratëve, shkroi Basha në Twitter. Lubonja e zgjidh apo e thellon krizën e PD-s rikthimi i Lulzim Bashës? Jo, me sa duket sipas gjitha gjasave, duke parë takimin e dieshëm, duket se tashmë po bëhet realitet. Çiko, tash i po dëgjosh këto replikat e tyre, kuptohet që është një çarje papajtueshmërie e madhe, domethënë. Edhe në këtë kuptim është tamam ajo që i duhet pushtetit, që këta të rrinë të përçarë, vazhdojnë të merre me njëri tjetrin edhe ne të merre me ata. Ideja ime, mençuria, se aty ushtru një pyetje, i bën një pyetje Berisha, mund të futet ngarë, apo ushtru pyetja, futet ngarë, ndoshta, po të kishte ca njerëz më të urt aty, ndoshta duhet ta bënin këtë punë të me qënë se të dy parë të thonë, jemi PD, të gjithë futemi, atëherë, të futemi të gjithë në zgjedhje prapë, të partisë, me atë këshillin që kanë, a ku di unë qërë kanë, kumëton, a mund të bëjnë këta apo jo, unë se di, dhe t'jape një model, kush fiton, fiton, kush nuk fiton, mbetet fraksion, kjo ka qënë ideja, jo të përjashtohet, me ide për një opozit fortën dhe e këtej, mirë për kjo është ideale. Realja është që shqiptarët zbën bashkë prishen për interesa personale se cilit, se të dy interesa personale kanë ta.
Për mua, diferenca është që interesi personal i Berishës është më afër interesit tim se interesi personal i Lulzim Bashës. Kaq kam unë me Berishën. Domthon, ai duke pas interesin e vet personal, u ngrit se përndryshe duhet qysh më herët kishte bër punë të mira. S'ka bër punë të mira ku a qeverisur. Të drejtën. Por në momentin që ky u prek sepse e nxorën dhe nga partia, e nxorën non grata, ai bën këto dhe këta e lanë në baltë dhe edhe domthon dhe ju u kundërvu me fjalë. Dhe ndërkaq i shof këta që përdorin Edi Ramën, jo vulën, jo gjykatën, tash se dëgjova Bardhin dje në emisionin tuaj. Po është skandal ta dëgjosh tash Bardhin të thotë se e pyeti një nga më duket se Arioni ishte gazetari. Dhe i tha, ore, po si mendon ti reforma e drejtësisë është e suksesshme? Dhe ai tha është e suksesshme pak a shumë. Besoj te gjykatat shqiptare. Besoj te gjykatat shqiptare. Tash ç'a opozitë është kjo që thotë un besoj te gjykatat shqiptare. Për mua kjo është e marume. Po pse? Po se i dha vulën. Qysh këtu është problemi i kredibilitetit, se ta shi këtu, zekësi thot njerës të mirë, njerës kështu të pasë, po ku e keti? Qarë ndodhi me, qarë bon këta që i shofim ne nga krau tjetër? Po them, e thash për Berishën. Në vaun e dejës, akoma sot se kemi marrë vesh. Po aty ka ndodhi skandali madhë, se ne i dim, se ne i marrim vesh. Në ta? E atë se thosht, e asa i se qarë ndodhi. Do më dhënë aty... Rëzana specifike, ta. Do dhënë specifike, aty shkojnë, bënë punën e partia, bënë punën e rivalit, e Tom Doshit. Partia, PD, e vullës. Me dy fjallë, se s'poj, zekëti duhet ati mirë, po s'ka problem. Gjithë e dhjenë, në bënjë. Unë kam marrë pjesë fushatë ati. Mirë, mirë, ti ke shku në fushatë, po të ashi unë po merë, po merë me ty, po të ashtë ti mund të atëdish mirë, se që ka nëzë vërtet. Po dhe ne dim. Dhe këtu, dhe faktë që si themi ato që dim, të regon se sa demokracijë. Jo, jo, se nuk i kemi thonë gjitha, jo, në këtë rast, në këtë për këtë rast. Se si është kam si duar, kandidatja e PD-s se si u vendosit që si. Askush. Do më thënë, në këto kushte, është kriju një situatë e shëmtuar, që duket sikur këta presin të hikë Berishat, marin partin dhe kujtojnë se do jetë po ajo parti. As 20% nuk marin. Unë gjykoj që dhe Berisha s'merë do të 20% herës tjetër, për shkak të regjimit, gjithmonë. Po këta e që më pak, këta do shërbenë si fasad, si kur jemi demokraci këtu, do më dhënë e një regjimi. Dhe ky është problemi, të ashi, në këtë përqarje, rruga tjetër që është, a ka fuqi Berisha qovë dhe nga ana e moshës, që ta mari këtë, të eliminoj këta, ose qovë dhe me një emër tjetër, dhe pas taj të formoj një parti të fort, të madhe, dhe këta dalin pa nga pa nga skena, mas gjedhjeve tjera, a këndion, kështë i dhe shkjo, apo do dalin forcat reja, që përsëri i shof në krasim e më votat që marin këta non gratat e mirë, beninjet, parti socialiste, këta marin shumë pak, edhe këto forcat reja, Arlin Qori e këta, që ka një shumë, këto, kështu që... Pra dhe Basha nuk është zgjidhja, rikëthimi Bashës, se këtu ishi. Nuk besoj që është zgjidhja, është më shumë thellimi i përqarjes dhe ndoshta do mën e vetë mja rrugë do t'ishte, se këtu ne hymë edhe në gjëra personale, këta kanë hymë gjëra personale, kanë të pruar dy palet gjëra... Kalojnë bito, ka ndodhë për parën bishë dhe gjë kalojnë ata vetë. Kalomo se ka kalu Edi Rama me Lirmetër në gjërat mrekullushme për para, këmëton me njallën me ato pastaj, mas i tha njëri tjetit që si thanë mas një medjanarit. Një palat në vot. Jo, pa një medjanarit, rove që thanë. Por, nuk e di se si, ta shi si ato punë as njërit, se këti i duhet hik Berisha që të marë partin, Berisha si duhet ky mos dalin që të ngellet dhe në këtë moment s'kan pik takimi. Duhet dalin figurat tjera, më të qeta, më përbashku, se ndoshta për arritë, fund fare dhe mundet, por më duket punë e gjatë shumë, se këtu kjo rriti dhe rogën këtër deputetve tani. E peti se a bërë, ja dyfishoj rogën, këtu? Edhe tani, ka që shtu, se flasim ne për blerje vote, këtu blerje, kjo është Shqipëria, se qa thema manë, se është për qarë halin. Zekti, qëfar do zhite zhjetja e Bashës në kryet partijës demokratike, ndërkohë që Berisha pritet vot besohet nga darësia e partijës demokratike? Gjeja parë që du të themë unë është se nuk them që të vinë njërës të mërkollushën politikë, se
Nuk e di, a është mundur kjo gjë. Do ishte mirë të vinin Evlia dhe Shenjtor, por nuk është nuk kam këtë parasysh kur them zoti Luboja, njerëz të drejtë të nesh, njerëz që kanë dëshmuar dhe janë të tillë në sytë opinionit publik. Këtë do doja unë. Unë besoj që njeriu është qenia e dobët, njeriu është qenia e gabuar, kështu besojmë si ideal, si konservator dhe si besimtar. Edhe njeriu duke qenë i dobët dhe i gabuar, njeriu e pranon tjetrin ndryshe, pranon diferencat, nuk shan, nuk shantazhon, nuk e ku di unë. Unë duhet të them vetëm të gjaja që dëgjova nga zoti Berisha, pastaj të them diçka për zotin Basha. Për mua është thelbi i thelbëve të krizës politike shqiptare dhe zotit Berisha dhe të Partisë Demokratike në tërësi. Pse më shojmë kësaj gjëje? Kjo është, ora unë jam i djathtë vetëm për këtë arsye, jam pa asnjë arsye tjetër. Për mua, e djatha konservatoria ka tre elemente themelore që kanë bënë me civilitetin me qytetarin. 1. Ti je qytetar civil, sillesh me respekt për tjetrin, për arsye sepse po nuk u sollën me respekt për tjetrin, jeta kthehet në një luftë totale epshi, edhe oreksesh, edhe therja, edhe sharja, edhe shantazhi. Pra duhet civiliteti për këtë arsye. Për arsye e dytë, duhet civiliteti sepse njerëzit janë, të gjithë njerëzit janë krijesa të Zotit, i kanë respekt për krijesat e Zotit. Njerëzit e kanë dinjitetin per se. Ti mund të jesh zi, i bardh, i kuq, hajdut, jo hajdut, burr i mirë, burr i keq, respektin e ke sepse je qenia më e lartë krijuar nga Zoti. Pra edhe një maskara nderohet, varroset me dinjitet. Nuk tallet me mbemrat Lulzim Brava, ku diun, Aldo Bumçava, nuk thuhet shumë mbemrat e njerëzve. Nuk tallet njeriu. Nuk e bën e djathta këtë, nuk e bën konservatorja këtë gjë. Pa lëmë se edhe majta se bën të dashi se bën. Ora unë çu unë jam antikomunist, unë duhet më të fare. Lëre bolshevik më më fare më ta. Pra, un të lëgjuhe. Pra, si thon, e djatha e ka në dejet e saj. Sjellin me respekt. Jo, është etika minimale e burrë. Po pruga kanë, pra, edhe nuk është i djathtë. Kjo është problemi. Ska bëjmë të djathtë kjo. Po lutem, ose lupoj un vet kështu jam vëlla. Un këtë du. Le të mos bëhet kurr. Po unë këtë gjë du, këtë gjë aspiroj. Fund fundit jeta e Europit është e shkurtër, e Europi, si thon, ka sa aspirata vetat. Do ikim apo do dalim para Zotit gjithë, nuk ka rëndësi pushteti. Pra, e para, nuk duhet të jetë kjo lloj gjuhe sepse kjo e kthen jetën në një luftë totale, të gjithçka për gjithçka. 2. Duhet kishte respekt për tjetrin se është krijesë e Zotit. Edhe nuk shaha tjetri. Kështu, nona, baba, qen, hajdut, vegël, i prerë, i vrar, peng, i thyr, i ku diun, i vegël, i shit, i këtij, kjo nuk ka të bëjë me djathtin. Ka bëj fare politikën. Edhe 3. Sepse duke e dëgjuar tjetrin kur kritikon Lubonja mu, unë nuk e shaj. Përpiqem të mësoj. Kur kritikon Bumçi, përpiqem të mësoj. Hila, se kjo është thelbi i mënyrës si është funksionu si qenë Europi. Pra, kurse këta vëlla nuk pranojnë më, këta vetëm shajnë, vetëm shantazhojnë. Edhe si mund të ketë bashkinë Partisë Demokratike? Ai thotë, "Ky është vegël e Zoti Rama." Po pse ma po nuk e di më, nuk e kuptoj më, ç'është kjo lloj gjuhe më vëlla? Pra ky u bë vegël kur ky u prek. Ky u bë vegël kur ditën kur ky u pezullon nga grupi parlamentar. Pra 15 vite rresht. Atëse un kam këtë pyetje, un po ta kem zotin Berisha para, un e du shumë, e kam dashur shumë zotin Berisha. Un domo nuk kam probleme këto gjëra. Po vëlla, zotin Basha ti e more e çove deputet. Ti e bëre ministri transporti, ti e bëre ministër të jashtëm, e bëre këtu, e bëre atje, e bëre atje, thëshim mrekullueshëm kështu. Edhe më thua ti ky s'bën. Po më jema thuhet kjo gjë më burë dheut. Mas 20 vjetësh thuhet kjo gjë. Po kjo nuk ka kuptim, vëlla. Po kjo është llaktari më, vëlla. Pra, nuk ja, me nuk ka sens. Me atë sepse kjo është merrem me gjuhën. E ke dëgjuar zotin Libera ti shaj zotin Berisha? E ke dëgjuar zotin ku diun X? Zotin po s'është vetëm puna e sharja. Po e ke dëgjuar Basha ti thotë që qen hajdu deri në Osra. Po ke dëgjuar mundi ti politik, më nuk është puna e sharja vetëm. Nuk ka të bëjë kë me djathtin. Nuk ka të bëjë kë me një parti që fiton zgjedhjet. Nuk fiton zgjedhjet në këtë mënyrë. Kjo është çështja. Sa zotin Basha, sa këtë gjë unë nuk do të bëj, do hyj unë di këtë gjë. Që edhe kam bindje time këtë gjë. Unë s'kam thënë kurrë zotë Berisha Tiki, as kam thënë kurrë mos ka edoj. Fare më fare, unë kam vërejtje për mënyrë si bën politik, si ka bërë politik këto 2 vite. Po të rrit, garoj, bëj le të rregulloj Shqipërinë, inshallah po e shkëlqen Shqipëria, zotë Berisha. Zotë Berisha sikur çdo tjetër ka drejtën e Zotit, ty dhe ai të garoj, siç ka drejtën Hila, tjetri. Me këtë princip jam. Siç do bëj ai, unë nuk e di edhe vetë, ai di vetë punën e vetë. Unë them këtë gjë. E vetmja zgjidhje është të ulin tensionin dhe nervat. Edhe të kuptojnë që qenia njerëzore është e lartë si qenia se shkruar nga Zoti si e tillë dhe duhet të kthehet te pranimet themelore se kjo është jetë e shkurtër, mos e bën këtë popull të vujet haj balt. Dy parti mund të jenë aty. Zoti Brez, Zoti Basha, le të rritet të dyja, le të bëjnë të dyja 50% të mund Zoti Rama. Le të ikin dorën këto share, ti peng, ti star peng, ti në dhuna, ti star dhuna. Për mua e vetmja zgjidhje është kjo gjë. Të ulin tensionet, të jenë alat. Nuk ka rrugë tjetër. As i rrugë tjetër. Bashkim s'mund të ketë. Unë çullam bashkim. Ti më thu pen, ku ka bashkim tu? Ti më thu trafikant fëmijësh, por të paguën të rriten në mënyrë pavarur edhe të ndërpresin luftën me njëri tjetrin. Dy parti është shumë mirë. Mund të ketë koalicion mrekullueshëm. Mund marrin 30%, 70%, nuk e di sa mund marrin. Po unë nuk di rrugë tjetër. Bumçi?
Një koment për rikthimin e mundshëm të Bashës njerëz, fillim. Koment është ky që do them për gjendjen e opozitës. Duke lëm pas krizat që kaluam në fillim në dekadën e parë të viteve 90, Shqipëria hyri në një konsolidim mbas viteve 2000 mbrapa. Që është merit dhe Partia Socialiste, se mbas 2001-shit kishin shumicën, po institucionet, presidenti, Shishi, prokurori, reforma zgjedhore u bën me konsensus, dhe Shqipëria pati pasaj rotacion në 2003-2005, njëse s'kishe probleme, por pati konsolidim që vazhdoj dhe me ne. Palët pranua njëra tjetërën, kishte prap beteja ishte e fort, por hyri në i konsolidim Shqipëria. Nuk ishte kjo Shqipëri që ishte sot. Edi Rama me ardhjen ka rënuar çdo standard që gjeti të ndërtuar nga socialistë demokrat dhe ka hyrë në projektin e vrasjes së kundështarit, vrasjes së opozitës. Ky projekt me McGonigal është publikisht, është e faktuar në i çështje gjyqësore personi që i arrestuar. Nuk kemi më në konspiraci, jemi në fakte. Dhe nuk mbaron vetëm me McGonigal, por ta u lënë ballën në parlament vjet. Doli publikisht dhe tha ta u lënë ballën në parlament, doli publikisht dhe tha ju drejtua zotin Berisha dhe i tha po tash se po na tregon prava me Gonigo. Po tash ti kur tregon fillon të tregon prava, shikuar ç'është me është prava me Gonigo, ka dalë plazh me dashnorin, ka dalë foto sepse pagoi gjysmë milioni dollar që në drejtsinë amerikane nifet. Po ishte i rrezikshëm të lënë brenda si garanci. Po ti ka mbaruar gjykimi, po jo është në gjykim. Është në gjykim. Është në gjykim dhe është e mbyllur si çështje dhe nuk është akuzuar ama. Jo, vazhdon dy çështje. Mos luaj me faktet në këtë farë derexhe o bursa, prandaj është e ditur botërisht ka dy çështje kundër ti, njëra për oligarkun rus deri paska dhe tjetrën për kryeministin shqiptar. Dy çështje janë. Jo, më zotris. Nuk ka tre, dy janë. Tani, ta u lan balla në parlament u drejtua zotit Berisha dhe i tha, Atlantiku nuk e kalon dot më, po Adriatiku do e kalosh, çfarë tregonte? Një investim dhe në Itali. Në atë kohë ishte 5 stele, Di Maio, duke u investuan, nuk e arritën. Pati zgjedhje, ndryshoi qeveria, pra këtu kemi një angazhim të kësaj qeverie me alianca, me lek, me gjithçka për të goditur opozitën. Dhe në një vend të varfër, ka studime ndërkombëtare që nuk është e lehtë të kesh opozitë në një vend të varfër. Nuk ka demokraci cilësore në një vend të varfër. Por, kjo shoqëri, dhe kjo është merit e kësaj shoqërie, demokratët pjesë e saj, që i dhanë jetë dhe shpëtuan opozitën në këtë sulm të turpshëm në mes të Europës. Jemi venantar i NATO-s. Dhe mbas 8 vitesh tregojmë ne me gishtë, ne jemi problemi. Jo, për Ronald Reagan ka thënë problemi është qeveria. Putini e shkatron opozitën, e fut në burg, e helmon. Këtu ne sidhim sikur problemi është opozita. Dhe një investim kundër opozitës të marrë 40% në këtë sulm. Unë mendoj që është merit e kësaj shoqërie që e ka shpëtu opozitën, se shoqëria serbe nuk e shpëtoj do të opozitën e saj. Vuçi që thërmoj, e shkatroj. Pra fajtë se shoqërie, këtu ka një dritë, shprese, pa tjetër është moment shumë i vështirë, po ka një dritë shprese se 20% që është blok dhe nuk është i thërmuar. A duhet bëhet me i madhë? Po. A ka mundësi të bëhet? Po. Nga të dyja palët, nuk, të dyja duhet të tregojmë, por ka disa parime që janë të përbotshme, që janë elementare. Nëse nuk një shumicën e demokratëve që janë njerëz të tu, si do ndërtosh ti një shumicë kundër Edi Ramës, kur ti nuk pranon shumicën atyre që të kanë dhënë karrierën, si ti do ndërtosh një shumicë kundër Edi Ramës? Pra, ku shumica jeni për një vit e gjysmë, nuk ka njëri që nuk e di. Atëherë, kjo nuk do të thotë që Pakica nuk ka drejt letrin qëndrimin e saj, dhe opozita është një shtëpi e madhe, ka vend për gjithë, shumicat mund ndryshojnë. Mbas 2 vjetësh ndryshon, po ti duhet pranosh që ka një shumicë, ti mbaj opinionin tënd. Se nuk mund të thuash që un kam një projekt për të mirën publike, po un nuk e njoh shumicën. Po kur nuk ke shumicën me demokratët tu, çfarë projekti të mirë do ndërtosh ti? Dhe e fundit, zoti Berisha, ne jemi në kushte sulmi. Ka një provojë që nuk e ky është mendimi im. Besoj ndajnë dhe tjerë. Ka një përvoj shumë të madhe politike dhe në periullat vështira dhe tregoj që pas një fond, pas një pushtet, me gjithë shka kundër, jo vetëm, me tjerë, por a ishte drejtusi, ka ngritur një opozit nga hiri për një vit e gjysmë.
Kjo nuk do të thotë që kjo mjafton për të fituar, por kjo është një bazë e cila po u godit të zhbëhet dhe 40%. Po zoti Berisha është personi pa konflikt interesi. Është interesin e gjithve në këto moment sa i ndryshe nga tri, që ka PD-ja shumë, dhe janë të lirë të kenë ambicie, është shumë mirë që kanë ambicie, ai nuk ka më ambicie për të ardhmen, nuk ka konkurent një, nuk ka projekte afatgjata, se mosha ka një... Ai është sot personi që po mban një institucion, po le një trashëgimi dhe nuk ka më as konflikt, as konkurent dhe as ambicie afatgjata, si që mund t'i kenë me drejt figura të rija që janë PD, dhe shumë mirë që ka, dhe kanë. Pra në këtë moment, hajde ndërtojmë një opozitë madhe. Po si, me Bashën brenda, duke drejtuar Basha. Basha është peng, nuk lejo. Shiko, nuk më keni thënë akoma fjall... asnjë koment për Bashën. Ja, po jap një koment për Bashën dhe po e mbyll këtu. Kur u pagua me Gonigat për goditur opozitën, ishte zoti Basha kryetar opozite. U godit ai, pse ishin kryet opozitës. Projekti ka qenë me godit opozitën. Duhet ta kuptojmë këtë. Dhe me bërë Ramën Sultan, bret. Tani, zoti Basha demokratët e bën ministër, deputet, kryetar bashkie, kryetar opozite. I qëndruan aksione me shumë kosto, si që ishte protestat, lënja mandateve, lënja e pushtetit vendor, i qëndruan demokratët. Po të njëtë demokrat, kur shkonin por zyrës me lezu emrat, që kishin firmos për referendum, ai nuk i njite. Po njohë vullnetin e demokratëve, nuk ka penges për askënd. Po një këtë realitet, nuk mund të ta marrësh emrin e partisë. Unë nuk jam që ato të bëjnë parti tjetër, jam kundër që ato të dalin bëjnë parti tjetër. Por të paktën është më e ndershme kur ti bën një parti me emrin tënd dhe thua unë se sa të marrësh emrin, nuk ta kanë dhënë demokratët emrin. Ta dha Edi Rama. S'mund ndërtohet asgjë e mirë atëherë, kur s'njeh vullnetin e demokratëve dhe kur merr siglën nga Edi Rama. Çka? Se u tha edhe këtu nga zoti Bumçi, më duket edhe nga zoti Lubojë në rast që i morën vulën. Edhe zoti Bunçi e përsëriti tani që nuk njeh vullnetin e ku diun me radh. Pra ideja është që ky s'është PD-ja, pra këta të tjerë nuk janë PD-ja, PD-ja janë këta. Se këta kanë krijuar teoritë e politike ka krijuar zoti Berisha në fakt. Që unë nuk e gjej në asnjë vend botë këtu e gjej. Që partia në fakt s'e ka krijuar këta, ka krijuar Lenini këtë teori politike, po është vjen me reformë me ngjyrat edhe këtu. Ta thotë partia është në shesh, në stadium, aty ku është populli. Nuk është partia si për ne djathtët, është aty ku është rregulli, aty ku është vokacioni, aty ku është ideja politike. Nuk është partia, hajde në stadium dhe ne kemi bërë partinë. Nuk është partia që dali ditë bukur në them që peng është kryetari, peng është kryesia, peng është këllë komtar, peng është kuvendi, unë mbledh një stadium, ti e shkarkuar, unë e kam bërë, unë me leva të ulla gjuj godinën për të marrë godinën, pastaj e marrë godinën edhe them jam unë. Edhe kur deni vetëm gjykata, them me mora vetëm gjykatës, jam rregull dhe e kërkoj gjykata. Kur gjykata tjetër rrezon, ti thu jo, ma vllash, e korruptuar dhe prekur gjykata, e kapur gjykata. Edhe pastaj kur gjykata e dytë ka vendosur, pra ti thu që jo, ma mori Rama tani. Pra kjo nuk është politikë. Për mua kjo është vaj me det. Unë kjo se ka gjëra që nuk e pranoj dot, këto ka gjë. Unë nuk kam thash gjëra. Unë jam unë sigurisht jam shumë fal, fal. Që unë jam shumë demokrat, atë them gjë. Që unë jam demokrat, atë bëmë që e di gjithë bota. Se unë vi den papa den e uaj ka sa kam dhënë për të mua bet. Dakor, nuk kanë ngjitur ata mbrojtë bumçi. Po, po, po. Ka të drejt bumçi kur thotë që Basha nuk e njeh shumicën? Që Berisha ka shumë mistë demokratëve, ka të drejtë për këtë? Ora, shiko, demokratët nuk janë mish copcoa, mishi që rrin rrugë që numërot ti dhe ka më shumë ti këti pak. O demokrat sot mund të jenë 3, nëse mund të jenë 300.000 edhe 3 milion. Numri i njerëzve diçka që varion dhe që lëviz. Unë nuk e di edhe herë. Unë di këtë gjë që Partia Demokratike që ka legitimitetin institucional, që bart ato vlera që unë mendoj se i bart, dhe i trashëgon ato vlera që mendoj se i bart, ato vlera nuk u fut zgjedhjen i mas më të dërmuese dhe mori 100.000 vota për Këshillat Kombëtare. Për këshillat për këto ishte gjallë ishte aty. Unë sigurisht, unë nuk hyj tek ata që jam naiv që mos e kuptoj që pjesa më e madhe e votuesit opozitar të Partisë Demokratike votoi për bash fitojmë. Por për mua partia nuk është domosdoshmërisht masa e njerëzve nuk vendosen kjo punë. U dha shikoj fund këtu ndajemi. Unë duaj një parti demokratike të djatë konservatore ku vlerat, idet, pikpamjet dhe statutit dhe rendi vendosin ç'është partia. Këta duan një parti ku nuk vendoset kështu, vendoset ndryshe. Por ama këta nuk kanë të drejtë që thonë që këta na rrëmbin vulën, këta janë penjit e Ramës, kjo këto janë akuza për mua. Nuk di, nuk duhet vepë epitete, por nuk ka të bëjë politikën. Aq më tepër me të djathtë, vetëm me djathtë nuk është kjo. Kjo mund të politikë, por jo djathtë. Tani këtë mendim kam. Flasim pak për Bashën se jam bërë. Jemi duke legitimuar bolshevizmin në mënyrë po mos e përdor termat tash. Po kjo bolshevizëm është Lebonja. Kjo është bolshevizmi.
A do të citoj autor si që lere me autor tani. Po kështu është. Po ajo autor. Ajo lloj juhe, ajo lloj lëvizje, ajo është tipike bolshevike. Kaq që një ai ka uzurpu godinë kundër ligjit po. Dhe herë në parë thamë jemi mbrëmë ligjesh me ne, herë dytë ta ligji e bëri Rama si desh. Nuk shkon kështu patësi. Shikoj, dy standarde nuk shkojnë. Do më lësh flas ajo, tash u ti se di ç'po thon, un ç'do them un. Ti po thua shikoj shikoj. Jo, thjesht po vazhdoj vimin e Sakinisa. Un them këtë lidhur me Lulzim Basha. Dhe pastaj shohim është e djathtë apo është e majt kjo që bëri Lulzim Basha. Kur erdhi problemi që ka ndar Partinë Demokratike, që i kërkuan Lulzim Bashës ta heqi fare, domthonë ta mënjanoi nga grupi parlamentar, apo jo, mbasi u shpall non grata. Një parti, qoftë e majt, qoftë e djathtë, qoftë e lartme, qoftë e poshtme, nëse është mund të jetë demokratike ose autoritare. Bolshevizmi që thua ti është partia, kur themi Lenini, nënkuptojmë partia dhe viceversa. Demokratike është kur partia ka zgjedhje, ka njerëz, pyet gjithë ata që quhen grup parlamentar, kur është për parlamentin, këshilli ku diun se si quhen ato në PD, këshilli kombëtar etj. Dhe merret një vendim. Tani, problemi Lulzim Basha është që sipas mendimit tim dhe informacione që kam, për shkak se u shantazhua për arsyen e atij dosjes muzile njërën tjetrën, ai e nxori këtë, mirë që e nxori, po e nxori në mënyrë bolshevike, si thua ti, e vendosi Lenini, apo Stalini, e tha, unë tha nuk mund të lejoj, tha njërën tjetrën, të vijë në diskutim, tha, unë nuk të lejoj. Ndërkohë që një parti normale, thot, unë, do të mzdhjellë, do mbledh këshillin kombëtar, do vendosim, do ta përjashtojmë këtë, ose grupin parlamentar, do ta përjashtojmë këtë ish kryetarin ton, apo s'do ta përjashtojmë. Që këtu fillon problemi, për mua, i Bashës. Pra, ai mori një vendim, krejtësisht jashtë asaj për shpritshmërisë se një lideri demokratik që ne presim, për shkaqet vetat, një vendim politik të gabuar, për mendimin tim, sepse kjo e përçau partinë, dhe pastaj patën ato reagimet e tjera. Kështu që këtu, dhe një moment tjetër, përsëri flasë për parti demokratike dhe jo autoritare. Si çdo parti, edhe partia demokratike, e kishte, e ka një statut, një regulore, ku në qoftë se lajthit kryetari, po themi, për një arsye se një arsye tjetër, aso bën një krim, ku di unë, moralisht, ku dën, ka mekanizma se si ta heqim këtë kryetarin. Tani, brënda aty mekanizmi, ta mblodhën një këshill kombëtar në 11 vjetor. Apo jo? Që, parashikonte, në qoftë se ti ke 3-4 atë sa ishte ajo, apo 2-3, mund të thiret, dhe të marrë vendime. Dhe, gjykimi im, me sa i kam djegur, është ti thua mbledh njerëz në stadium. Jo, aty u mbledh ky këshill kombëtar në stadium, se s'kishte ndoshta edhe vend tjetër ku të mbledhshin, apo që duhet tregoshin shumë, sepse pastaj juve i mbledh. Numrat ishin tillë, ishin numrat. Ishin numrat jashtëzakonisht, nuk e di pse 7000 veta, domthonjë një këshill kombëtar, më duket e pa logjikshme, po kështu ishte. Dhe u shkuan në stadium. Tani, në vend që ti të shikosh që prit se këtu është një shumicë, se këtu lind pyetja që tha, është një shumicë, sepse ishte shumicë ajo. Këta bën një tjetër, mbas 8 ditësh, mbas 7 ditësh, të 18 vjetorit, apo jo, u futën tek piramida, jo tek piramida, tek pallati kongreseve, që sishin edhe aq, sepse s'mjaftonin karriket, po s'ka rëndësi, kjo, dhe përfundimisht u bë kjo përçarje, normalisht, një parti, u mbodh, respektoje shumicën, respektoje që aty dhe s'do ishin gjithë to çarje, përçarje. Edhe tani këtë po kërkoj unë, bëni këtë më zotri, them, a është, unë nuk e di, ju e dini, kjo është 7 mishi, është akoma, janë po këta njerëz apo janë tjerë, apo janë qarë, janë prishur. Atëherë, një kuvënd kombëtar me 7-8 veta nuk ishte praktik, dhe ne kemi ullur numrat të 1000 pak për të bërë... Tani, jo në bëdy, normalisht pra, e vërtëtoj dhe koha, se po të kishte fituar Lulzim Basha, po të kishte qënë, unë i pare do e kisha mështet Lulzim Bashën, po të kishte vërtet, por Lulzim Basha u dorzua aty, shkatroj partinë, dhe qa po bënë, qa bëri Lulzim Basha? Atë që po bëjmë sot prap ne. Mbas 25 prillit, në vënd që të merej me vjedhjen e votës që i bënë,
se e keni lën atë, ky thot vrau njëri, po ai, ai bëri vetë mbrojtësi, ai gjunafqari, është në burg ai, që i shkun kriminelet me kobure, morën dhe policin, kuptoti, ky për të mbrojt vetën, vrau, si ishte mirë, bën një dhe gjukatin të si edhe me belerin gjukatë, e lan, jo, jo, gjukatë se bëjmë, unë di fakte këtu, këtu flas me fakte, këtu flas me fakte, më vjen mirë që po futet, po tani më citon mua, ky thua, dhe ta si thua, mos më tërpik, më citoj dhe fort. Po do të mbaroj ideën se ke një të vrar, nuk e di po të kishte shkuar historia ndryshe. Un po them ai ke një të vrar, un këtu ndalohem. Ke një të vrar nga krahu tjetër. Jo, ka të vrar për vetmbrojtje, ka. Ka të vrar për vetmbrojtje. Kur ta nxjerrë gjykata, po ai ishte me duan në xhepa, nuk ishte me armë. Në rregull pra tani. Viktima ka qenë me duan në xhepa zotëri. Më lë se po të mbaroj argumentin se po flisja për Lulzim Bashën. Pra, në vend që në vend që Lulzim Basha, mirë më kur citoj njeriu flet më mbrapa, masi më citon. Jo më se më mbrapa më fillove më ndrove fjalët aty. Thë se kam thënë këtë, e kam thënë ndryshe, po më ndron fjalët. E the tani atë tëndën, besoj se s'kishte për të thënë. Po, po thoja këtë. Po thoja pra, që Lulzim Basha, në vend që mbas 25 prillit të mblidhte partinë, të denonconte gjithë vjedhjen e votës me kriminalët e me gjithë çka kishte ndodhur, bazuar Hamendi. Gjeti të njëjtën rrugë, të heqim Sali Berishën se kështu fitojmë. Se i thanë dhe ata. Kupton? Ndodhi shumë vona. Ky është kaku. Jo, ndodhi vona jo. Aty erdhi brenda verës ndodhi ajo. Nga prilli deri në shtator, pak a shumë, kjo ishte historia. Nuk u mor më me denoncimin e gjithë krimeve. Ndodhi? Dhe atë njeriu që kishit marrë atje për t'ju mbrojtur juve, jo ti se ti ndoshta s'mund ta fush vetë, e keni lënë atje në burg, s'keni thënë një fjalë për atë krim, edhe kur doli prokurori i cili mashtroi publikisht dhe shkoi në spak, ai prokurori që tha s'ka pasur vegla, s'ka pasur flet aty, ai prokurori më vonë shkoi në spak, se kam dëgjuar unë fare të flas Lulzim Basha për atë prokurorin që shkoi në spak. Dje më thot Bardhi më del këtu më thot që reforma drejtësi, po si është e suksesshme thot. Tash, ky është problemi që ka Lulzim Basha. Eni, unë nuk du t'i bikaj gjatë, po më gjatë jo, shkur gjatë. Shkur biri, se do s'ka minuta. Po, diçka do t'a them, se u bë kronologjia gjatë. Unë as kam patur në herë në plan, as do kem plan, besoj të mbroj Lulzim Bashën në bërë studio, se s'është qëllimi im, as ka qenë herë qëllimi im. Unë di këtë gjë që aty u mori vendim nga kryetari i Partisë Demokratike që një nga antarët e grupit parlamentar të pezullohet si antar i grupit. Për arsye që u thanë, dhe kjo është e drejtë. E mori ky. Po pra ky pra kru, nga mora unë. E thash nga kryetari pra. Pa mbledh grupin pa gjë. Zotëri, këtu folëm, merru këtë thash unë. Të lutem, e thash, u mori vendim nga kryetari për demokratike. Edhe kjo nuk është ku në statutit, është përputhje me statutin. Pa ky është një interpretim që është bërë atko, unë e besoj këtë interpretim, ai sa e njohun dhe e njoh mirë statutin. Ky statut bolshevik atëherë, që një djatë fare. Po pra. O zoli boja, janë shiko grupi parlamentar. S'ka fare bash. Grupi parlamentar është diçka që është shumë fluide. Njerëzit shkojnë te PR-ja, te PD-ja, te PRD-ja, formojnë grupe pas here. Pra, edhe është lënë kryetarit të partisë gjithmonë që ta bëjë listën anëtarëve të grupit. Kjo është gjë e vjetër. Por në Partinë Demokratike ka pasur përshtime den pa den zoti Lubonja, den pa den. Edhe ky nuk është përshtim, është i pezullim. E para e dyta, edhe po ti i gabuar, kjo zgjidhet me institucione. Partia ka gjykat, Shqipëria ka gjykat. Nuk zgjidhet me vetëdijsi. Pra këtu nis në gjykimin tim bolshevizmi. Tjetra, fakti që më mbledh Këshilli Kombëtar. Fakti që në momentin, lutem, fakti që në momentin e parë ti del ose Lubonja me firma. Po pra, po, problemi është ato firma duhet të verifikohen nga institucione. Kjo është çështja, sepse i vërtetoi koha. Se o Lubonja, çka? Rregullat këtu janë. Ka pushtet ekzekutiv, legislativ dhe gjyqësor. Dhe partia kështu është, ka ekzekutiv, gjyqësor dhe legislativ. Do duhet që vendimet të ratifikohen nga legislativi dhe të verifikohen nga ekzekutivi, se nuk ka kush i verifiko. Apo jo. Edhe ata i verifikojnë vet, pra vet ali vet kandidat, por kishim mohabet komplet tjetër, s'u hyj këtyre diskutimeve. Po është e qartë që kuvende që mblidhen pa miratimin e institucionit të një partie nuk ka. Ka vetëm një rast, unë kam thënë diku domoshta. Institucioni ishte Këshilli Kombëtar me 3-4 ata. Është mbledh pa leje institucione. Po lemë se e dini ju shumë mirë atë punë. Po po, tash unë shiko. Mos na mbolo diellin me shoqë. Luboja, Luboja. Neni 60. Neni ata citoj se ti përmendesh. I statut për të Partisë Demokratike thotë, kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike mblidhet se rregull një herë në 4 vjet. Ai thirret nga kryesia dhe nga Këshilli Kombëtar me propozim të kryetarit. Ai mund të thirret. Edhe nga 1/3, më fal, 1/4, po mund të thirret. Pra do duhet miratohet. Po të lutem valla. Pra edhe do duhet të miratohet në rend kronologjik si herën e parë që do duhet miratohet nga Këshilli Kombëtar dhe nga kryesia. Ajo ka qenë lëvizje bolshevike Lubonja, dhe kjo nuk ka diskutim. Bolshevike është që kur merr vendim kryetari, ai kryetari pa pyet njerëzit, fal. Ajo është mendoj valla, shikoj, për mua partia nuk bëhet nëpër rrugë valla.
Partia është diçka që ka vokacion, ka ide politike, ka pikpamje edhe gjëra që rregullohen në mënyrë institucionale dhe institucionale të marrin vendime. Po kjo është një debat këtë tjetër. Unë di të gjë. Gjëra ndafor të gjithë që Rikthimi Bashës nuk e zgjidh krizën brenda Partisë Demokratike. Pas zgjedhjeve të 6 marsit, pas zgjedhjeve të 6 marsit, të cilat ishin si për herë, po kaq të thjeshta këto sot dhe të djeshmet, nuk u tha kur nga zoti Berisha që ishin zgjedhje problematike ato. Pra, në zgjedhje 6 marsit nuk funksionoi krimi, droga, blerja, shitja, fare, sepse kur bën zgjedhje, që na pëlqen ne, janë mirë zgjedhje. Pra, pas këtyre zgjedhjeve, zoti Basha tha, unë largohem nga Partia Demokratike, nga Ndërtimi i Partisë Demokratike, për shkak sepse kriza e madhe dëshmoi që partia u nda. Edhe ne jemi të ndarë dhe kështu do humbim keq. I hap mundësinë Partisë Demokratike që të gjejmë mënyrë bashkimi. Që edhe zoti Berisha të bëjë një gjë, që dyja palët janë ndarë, si pasojë këtij konflikti të thellë që u trupzua tek dy individ, të mund të marr formë. Sa ndodhi? Ndodhi se tash kemi mbetur shumë gjatë, po veprimet një anshme, zgjedhje, struktura, zgjedhje kuvend, kuvend edhe të gjitha propozimet janë bërë nga zoti Ali Bej, den baba den, kohë pas kohe, muaj pas muaji, deri në fund fare që u tha, hajdeni garoni të gjithë, mërna logo, se thonë vot logo, hajde u tha, kjo është dojë politike, Brin Kllishti Partia Demokratike, Igri Carat Partia Demokratike, Luciana Boçi Partia Demokratike dhe kjo u refuzua me forcë. Pra, përpjekja ka qenë vazhdimisht të bashkohen. Nuk u bashku dhe fakt nuk besoj nuk mund të ketë bashkim sepse këtu ndarja nuk është çështje parimesh, nuk është ndarje për parime aty. Nuk është çështje vokacioni politik. Është çështje epshi dhe oreksi politik. Me dyja palët? Po, po deshë edhe nga dyja palët. A ka një problem kredenciale, Zekthi, tek Basha, që synon të bëhet lideri i PD-s, ndërkohë që nuk doli as i ditë në fushat për PD-n? Unë nuk mendoj që Shqipëri ka politikanë që kanë kredenciale të mira, politikanë shqiptarë janë të gjithë me kredenciale të dobta. Unë thash, ka një koncept i përdoret nga Henry Mays i Oxfordit, Shelf Political Life. Unë mendoj që Shelf Political Life e zotit Basha nuk është e ezauruar, aq sa e zotit Meta, zotit Berisha, pa zotit Rama. Është ende në kohë mendoj që mund të bëj diçka. A do bëj diçka? E di ai nuk e di. Po ai për mua ka të shohim çfarë do. Një fjalë, jam në fund do ta mbyll. Por ka edhe të tjerë, shiko. M'fal. Është ai se tre do ta mbyll. M'fal, do të themi gjë. Ajo që duon duk të gjë. Që Partia Demokratike e Shqipërisë ketë kryetar si Reagan, si Merkel, si Thatcher. Nuk thashë duhet të ketë kryetar zoti Basha, por nëse nuk e kemi një si ai, do kemi zotin Basha, do kemi dikë tjetër që ngjan si ky. Pra një nga do kemi zotin Çollakua, do kemi zotin Bardhja, do kemi zotin Ali Beja, ku diun nuk kush mund të jetë aty zotin Bumçja. Pra mund të jetë, pra kjo është Shqipëria. Por unë do doja në idealin tim Ronald Reaganin. Kjo është ajo që doja unë. Po. Shqiptar... Edhe gjë tjetër, do ishte ideale sikur të vinin shqiptar nga Sydney apo nga New York apo nga Berlini, kimist, inxhinier, matematikan, shkëlqyrë që ta drejtojnë. Ata janë shumë mirë ku janë. Atëherë jemi në sultanatin e Edi Ramës. Shqiptarët janë hall për Edi Ramës, jo për opozitës. Kjo shoqëri i dha opozitës 40%. Hajde të bëjmë bashk, pse me 46-47 regjimi rrëzohet. Hajde të bëjmë gjithë bashk. Si? Duke nisë me 20%. Pa Berishën dhe pa Bashën? Duke nisë rregullat në politikë janë të qarta në çdo vend botës. Ndërtojmë mbi 40%, ta bëjmë 46-47 dhe të rrëzojmë regjimin. Është një variant? Rregullat e politikës nuk kanë se çpikën ndryshën në Shqipëri. Regjimi do të shkatrojë opozitën. Faleminderit Bumçi. Projekti vazhdon. Kjo shoqëri e ka shpëtuar deri tani. Zekthi Hila, faleminderit që ishit me mua. Shihemi të hënën orën 21 në 24 fundjavë të mbar. Natë mirë.